Mi mbërmada shumë miq, takohemi së bashku këtë të njëjtë me Pagjurmë në Report TV. Mbrëmjen e sotme do të sjellim shumë histori. Një 13 vjeçare, një emitur, abuzohet seksualisht nga pronari i babait. Pas disa javësh, babai i kësaj vajze vre të dashurin e gruas, një tragjedi në këtë familje. Kjo histori vjen nga Pogradeci, vetëm pas pak do të kemi këtë rrëfim të pazakont. Edi Lekvukaj është një ri nga Veriu i Shqipërisë që ka humbur kontaktet me familjen nga Belgjika. Familja dyshon tek pronari i tij italian. Por shenja jete vin nga Franca. Një tjetër baba do të rrëfej historinë e jetës së tij në këtë studio, i cili është 64 vjeç dhe është braktisur nga bashkëshortja dhe fëmijët. Qëndroni me ne këtë mbrëmje pasi kemi nevojë për ju të dashur miq. Në këtë pjesë të parë do startoj historinë e 64 vjeçarit Theodor Gjinko, i cili është me origjinë nga Vlora. Ai emigroi së bashku me familjen e tij drejt shtetit grek, por më pas u braktis nga bashkëshortja dhe fëmijët. Njihuni me materialin dhe rikthehemi në studio. Sot në Pagjurmë do të jetë në fokus historia e një 64 vjeçari në kërkim të familjes së tij që e humbi në Greqi në vitin 1995. Ishte viti 1986 kur Theodori Gjinko nga Vlora vendosi të lidhte kurorë me Marin Thiçaçin nga Palasa. Në vitin 1987 vjen në jetë gëzimi i parë i familjes, Adriani. Dy vite më pas, familja shtua edhe një pjesëtar i ri, djali i dytë të cilin vendosën ta quanin Edison. Në vitin 1994, me anën e ambasadës greke në Shqipëri, familia Gjinko emigron drejt Greqisë, konkretisht në Athinë, si arsye e shumë emigrantëve për një jetesë më të mirë. Për të jetuar me ta, familia Gjinko mori dhe nënën e Marianthit, Sofien, e cila kujdesej për niprit e saj. Mes çiftit Gjinko, zën katnizën të bëheshin gjithmonë më të shpeshta. Ishte viti 1995, kur policia greke e kthen Theodorin në Shqipëri, sepse i kishte mbaruar qëndrimi një vjeçar. Çifti u ndan fizikisht, por pa bërë divorc. Ai kthehet në atë duke lënë pas familjen e tij. Kontaktet me ta u shkëputën dhe ai do të jetonte i vetëm në pritje të një ribashkimi për vite të tëra. Afro 5-6 vite më parë, Theodori rastësisht në Vlorë takon kunatin e tij Vasilin, i cili ishte bashkë me djalin e madh Adrianin. Një takim ky babe bir shumë i ftohtë. Adriani ishte mjaft i ndrojtur, sepse kishte harruar imazhin e të atit. Takimi zgjati shumë pak. Djali i dha numrin e tij të kontaktit, një numër që u humb nga babai dhe nuk arritën të rilidheshin kurrë kontaktet me njëri tjetrin. E vetmja gjë që arriti të mësonte ishte se familja e tij jetonte akoma në Athinë dhe se djali i madh merrej me futboll. Madje edhe vjera e tij ka refuzuar të japë informacion babait të dy fëmijëve. Ka mundur të mësoj vetëm që bashkëshortja, pas një prokure të bërë në Greqi, ka ndryshuar mbi emrin, edhe ka mbajtur mbi emrin e saj të vajzërisë, Çaçi. Gjatë kësaj kohe, Theodori ka hapur një gjyq, edhe gjykata i ka lënë të drejtën për t'i kërkuar fëmijët e tij. Kanë kaluar plot 24 vite, por ky 64 vjeçar nuk e mori vesh kurrë arsyen e kësaj ndarje me familjen. Sot në Pagjurmë vjen me shpresën që të mësoj një të vërtetë për të rilidhur kontaktet me djemtë e tij. Një mall që e djeg çdo ditë më tepër. Me mua në studio Theodor Gjinko. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Bërëmin e sotme do rrëfeni historinë e jetës tuaj dhe në kërkim të fëmijëve, një apel për fëmijët. Po, po. Të falenderoj që të kam në këtë studio, përshëndes të ftuarit e mi, zonja Asie Koprëncka, aktiviste nga shoqëria civile. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Eduard Mullaraj, avokat, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ju falenderoj. Do e dëgjoni intervistën që do realizoj me këtë 64 vjeçar dhe më pas kam dhe unë nevojë për ndihmën tuaj. Theodor, do e nisim këtë mbrëmje bashk. Çfarë ka ndodhur konkretisht me Steje dhe bashkëshortes? Unë jam emigruar në vitin 1994. Po. Po ishe shumë rëbën, në vishë të regullë, një vjeçare. Dhe në fund të vizis, ditë dhe fundit, se kusë lajmëron polisin që ka shqiptara ndë bëktej, në në telefon polisin, më dhëmin polisian në shpi. Vishë më sot mua, vishë mund, një atë rega ditë në Biruc, më se dhe në Shqipëri. Po? Fëmijët edhe groja ngerë në shpi, në Greqi. Për herë të parë, keni emigruar ju drejt Greqis dhe më pas keni marë familjan. E, po, i ka unë në fillim. Po? Në qëfar vënd ju vendosët?
Nathin. Nathin. Dhe më pas merrni bashkëshorten dhe dy fëmijët. Po, po. Por gruaja me fëmijët, si erdhën? Dhe ata me viza apo në mënyrë ilegale? Jo, me viza të rregullt. Me viza të rregullta, po. 1 vjeçare. 1 vjeçare, po. Në momentin që do skadonte viza, ditën e vogël, pse kush merr policinë aty në ato te pallatet? Mos e policinë shpi mua. Mos erdha nga puna. Po. Vishëm sot mua policia. Mos gjatë gjuhën, kjo është gjinë gjuhën. Mos gjatë gjuhën, nëse vishë mun, dhe gjatë dy ditë. Ju kthej në Shqipëri. Në kthej në Shqipëri. Ndërkohë që fëmijët dhe bashkëshort janë ngelen në Athinë. Po. Sa vjeç ishin fëmijët në atë kohë? 4 dhe 6. 4 dhe 6 vjeç. Po. Ndërkohë bashkëshortja ngeli vetëm me 2 fëmijët. Po, po. Ju vazhdua të flisin telefon me njëri tjetrin, ti u përpoqe të nisesh sërish drejt Greqisë, pra çfarë ka ndodhur? Ta kuptojmë qartë historinë tuaj. Do të vija dot në Greqi se më vroj viza. Nuk arriti dot të aplikohej për një vizë tjetër? Jo, ku do vija në Tiranë për vizë tjetër, kush më jep të mua vizë tjetër? Po si e kishit marr vizën e parë? Me çfarë mënyrë? Po zonjasje. Vizën e parë si e morët? Tiranë, vija në Tiranë te ambasada. Idea kartela. Po. Kartela, për shembull, ndaja 2 muaj këtu në Tiranë te vajzat e Dajos, të Tezës, 2 muaj në Tiranë që s'të mban njerëj. Idea kartela. Në fillim fare i doli vjerës, edhe djalit emri. Janë nga Bregu ata? Nga Bregu. Nga janë? Nga Palasa. Po ju nga jeni se nga mbi emrin duke ni? Në origjin? Po. Nga Përmeti. Po. Nga Përmeti. Po. Pra ju keni jetuar së bashku edhe me Vjerrën. Vjerrës i doli fillimisht viza? Ajo, edhe djali i saj. Dhe djali i saj, është nisur, pastaj ju ka dalë juve. Pastaj, unë kontrolloja çdo të djali, japër japër, shikoja se afishon emrat. Të anë, të martë, mërkurë, të endë. E kuptoj, ju nuk nxorët më vizë për të nisur drejt Greqisë. Po kontakte, si shkëpute me nusën dhe fëmijët? Pas një loj, i thosha në përmjet kësaj tjemës, do vi, nëse pas 3 muaj erdi. Në shpi. Bashkëshortja. Po. I mbaroi dhe asaj viza. I mbaroi dhe asaj viza, po erdhi. Po që përse erdhi. Po. Ndë një muaj. Në shtëpinë ku tuaj, në Vlorë. Në shtëpinë me gjithë fëmijët. Po. Për bëri një shërë, ishe më ta, mori dhe të vlanë, më qëllon me thikë, bodhën dhe lekët, edhe ikën në Greqi. Por çfarë nisi konflikti, pasi edhe ju kam plagosur me thikë. Po, për çfarë nisi konflikti? Me steje dhe bashkëshortes në momentin që ajo vjen nga Greqia. Po. Unë do iki prapë në Greqi, tha ajo. Po? I thash unë, pa mua si sikën do të në Greqi. Pa lejën time si sikën do të. Se nuk e në Vlorë, të nëna dhe babaja do ikës. Dhe vesh në një shtetë të vojë. Nuk e gjetë gjuhën e përbashkët, që të nisesh i të gjithë dhe të bashkohet gjithë familja? Nuk, me atë fëmër është e vështirë. I gjerë gjuhën. Keni pasur konflikte gjatë kohës që ishit në Greqi? Jo, unë atë e kam trajtuar më mirë se nëna dhe babaja. Ju e kam fjalën. Si kanë qenë marrëdhëniet? Marrëdhëniet tuaja. Si keni pasur marrëdhëniet? Ju mund ta keni trajtuar shumë mirë atë dhe ajo mundet mos ke dashur tri me ju dhe ne ju kuptojmë shumë mirë. Po duam ta dim kjo histori e ka zanafillën që atje, sepse është pak e çuditshme mënyra se si juve kanë ardhur, ju kanë marrë, ju kanë mbajtur në mënyrë të padrejtë, ndërkohë që momentin që juve ju kanë marrë, viza s'ka mbaruar dhe pjesa tjetër është pak e çuditshme, sepse gruaja juaj është nga Bregu dhe ju e dini shumë mirë që ata persona që janë nga Bregu në përgjithësi, përsa i përket kësaj pjese janë trajtu, apo e kam gabim? Po. Atëre, me sa duket marrëdhënia tuaj kur ju keni qenë në Greqi, nuk do të keni qenë të mira, mendoj unë. Po e nisim përpara se të nisesh në Greqi. Si ke pasur marrëdhëniet me gruan? Unë ditë komunikoj me gjithë. Unë e kuptoj, po ti me bashkëshorten, si ke pasur marrëdhëniet? Jo, është qik me nerva, nervoze, me tiroide. Aha, dhe tiroide të bëjë shumë nervoz. Po kam mjekime? Kam mjekime, po e di si është kjo tiroide, ose unë jam mjek, po ta mëmë si një këpi drogë. Nuk është e drejtë, është ashtu, steroidet ashtu të bëjmë, po. Ajo është mjekuar, ndërkohë që ju ishit bashkë. Nuk e di se ka bërë në Greqi ajo për shembull. Ju ku e dini ju që ka tiroidet ajo, nga e keni marrë vesh këtë gjë? Unë kam marrë vesh për shembull këtu në Vlorë. Masi s'keni jetuar bashkë, më mbas? Këtu në Vlorë, me një mjek. I thash kështu, i thash. Por kjo është një fatkeqësi. Kjo është një fatkeqësi dhe nuk kemi si ta paraqyjmë me të menduar. Juve keni bërë 2 fëmijë dhe atje sa vjet ndajtët bashkë? Një vit ka qëndruar në Greqi. Një vit. Gjatë një vjeçare. Jo, po e nisim pavajtur në Greqi. Realisht, marrëdhëniet me steje dhe bashkëshortes, si kanë qenë përpara se të emigronit në Greqi?
Po njërë mirë, njërë keqë, njërë... Pra nuk keni pasur marrëdhënie të mira? S'kam pasur, këtë për shumë jebri, kjo së mundja, kjo nerva. Qa për dhe në shqipë shumë, mërë dhe bjata, s'yëj. Theodor, kjo është një fatkesi ku juve... Theodor, të lutem, ju mund t'a kishtë mjekuar grua, nëse ka shfaqur probleme të shëndetit mendor, ne nuk e dim. Ju mund t'a kishtë kuruar bashkëshorten. Është një fatkesi, mund t'i ndodhi kujdo kjo gjë. Po mund të mjekuash, po kjo për shumë siston që kjo mund të operohesh e nuk zhvillohet më. Po pse nuk e operuat bashorten? Po në Vlorë ku kanë. Jo, në Vlorë ka pasur mjekësi dhe vazhdon këtë mjekësi. Kjo nuk është një justifikim. Por e lëm këtë çështje sepse si jemi në studio për këtë çështje. Duhet të hedhim balt, se kuptoj. Pse duhet të hedhim balt? Mbi nënën e dy fëmijëve dhe bashorten që edhe kur e krijuat familjen ju e krijuat me vullnetin tuaj të lirë, apo jo? Po. Ashtu, kështu që nëse çdoi pasaj marrëdhënia ndërmjet ju të dyve, nuk kemi pse hedhim balt mbi atë që po e dëgjojmë rrëfimin sepse kryesorja mendoi pikat kryesore për ju mendoi janë dy fëmijë apo jo? Absolutisht. Theodor, në momentin që ju thoni vjen policia në shtëpi dhe juve ju arreston. Po. Ju mban në burg. Në shtëpi ka qenë bashkëshortja Vjerra, Kunati. Jo, shtëpia ishte bosh. Bashkëshortja ku jetonte atko? Në Greqi. Po pra, policia erdhi në shtëpi. Po. E gjeti dhe bashkëshortja në shtëpi? Po. Edhe bashkëshortja ishte me një vizë një vjeçare si ty. Po. Pse u arrestoi vetëm ju policia dhe bashkëshorten jo? Kështu se di. Se është e habitshme. Të dy ishit paisur me vizat, të dy kishit vizat një vjeçare, të dy ishit drejt skadencës, pse pikërisht ju arrestoi vetëm ju policia? Nuk e di gjuhën. Po nuk ka lidhje gjuha. Jo, ndaluan atje? Kishte bërë ndonjë denoncim, të lutem, m'alerta zbart histori. Kishte bërë ndonjë denoncim bashkëshortja në polici për ju në Greqi? Ndoshta në një konflikt që ju keni pasur, ajo mund të ke shkuar ju ka denoncuar në polici. Ka ndodhur kjo histori? Se ndoshta ju jeni arrestuar për tjetër gjë nga policia greke dhe më pas jeni riadhësuar dhe ju mund të keni menduar në atë kohë se policia ju ka kthyer në Shqipëri për shkak se viza ka skaduar. Është e pamundur. Ishit në rregulla të plota, kishe një vizë. Nuk e bëjun vetëm të bjoj në dorë të policisë. Ishit në djeni që bashkëshortja juaj mund të kishte bërë një denoncim polici për ju? Po, këtë unë nuk e di, këtë janë bërë në mënyrë të fshehtë, unë nuk e di. Ju dyshoni se po, nusja ka qenë që ka njoftuar policinë dhe ka ardhur ka arrestuar. Ju policia erdhi rastësisht në familjen tuaj? Po, po. Kur ti kishe një vizë i paisur? Po, sa erdhe nga puna? Sa erdhe nga puna? Po. E keni dyshuar këtë gjë? Po 1.000%. Atëre, unë dyshoj në këtë histori se është bërë një denoncim nga ana e bashkëshortes për shkak të dhunës që mund të jetë ushtruar, konflikteve që ka pasur në familje, pasi ju keni pasur konflikte në shtetin grek me bashkëshorten. Unë nuk di të bie një fije floku që të përdor dhunë të ka jo. Një fije floku. Një fije floku të përdor dhunë të ka jo. Atëre, ju vini në Shqipëri që ta kuptojmë qartë historinë. Pas disa kohësh vjen bashkëshortja me fëmijët. Po. Ajo si arriti ta nxirrte vizën dhe të nisej sërish? Në që se kanë dhirë në një dokument në Greqi, si vore pilote, që ishte jo për shumë? Pa tjetër që e kanë dhirë. E kanë dhirë. Të gjithë e kanë dhirë ata dhe ju duhet të atini këtë gjë. Në atë zonë, në atë zonë. Në atë zonë të shpjegoj unë. Po, po. Ja të shpjegoj pak edhe për teleshikusit. E shoqja është nga Bregu, ata flasin greqisht, po janë shqiptarë. Por, për shkak të interesave gjithë që e kanë bërë dhe shumë emigrant, kur kanë shkuar në Greqi, kanë kërkuar të trajtohen si minoritar. E kuptoj, dhe ata janë pajisur shpejt me dokumenta dhe një pjesë e tyre kanë arritur të marrin edhe pension. Por unë mendoj, nga historia që po tregon zotëria, mendoj që po, kështu duhet këtë ndodhur dhe këta kanë pas konflikte, mund të jetë edhe arsyeja që thotë ky që është me gjendrat e rojdetit dhe ajo me siguri her pas here duhet t'ia ketë përmendur këtë fakt zotërisë kur janë zënë që unë nuk e kam të vështirë të rikthu dhe ti po të dua. Me siguri në përbiseda. Nuk ka qenë diçka fare e re që i erdhi pa pritur. Por në momentin që u largua bashkëshortja drejt Greqisë, besoi që ju u ndahtë përgjithmonë. Ju nuk i dhatë leje që atë nisej në Greqi, ajo nuk ju mori leje, mori fëmijët dhe iku. Kush i drejtuar gjukatës për divorcë? Çfarë ndodhi me martesën tuaj më pas? Tash unë abidën, si vinë në shtëpi, që në orën 6 të mëngjesit, një ndihmës gjyqtar për shembull në orën 6. Po? Babam derës. Ku shetën? Ka një dokument sa përzi dhe martese. Qfar viti ka ndodhur kjo? Kur ndodhi divorci? Po i që asë gjyq, asë gjë. Jo, qfar viti? Kto i bënde kjo? Kjo pakon parat për shumë dhe dhe... Jo, por ajo i është drejtuar gjukatës për zidin e martesës... Se gjukatët e privati. E ne se vetëm të këzyre e këtia. I të këtë dokumentit. Ju keni shkuar të avokati saj. Të avokati, po, jo. Ja të kjo ki bërja tut, të një zyrë tjetër. Ja të regoj, që është këtë dokumentit, thashun? Kur e paj, që është këtë dokumentit, pa firëm, pa vullum, që është këtë vendim, thashun? Nuk e di, thashun, më erdi tjetër në shpi.
Atëre, dhe ku ka zyrën kjo avokati? Po? O, tha, nuk është Vlorë, tha, është jashtë rrethi, tha. Në qëfar viti bëhet fjallë? Po... Para 97, sa mbash, mbash 97. Pra, para viti 1997? E ftoni në gjyqa, po i sotën vendimin që janë darë? Jo, vendimin jo, ka qënë avokati zonjës që e ka njoftuar, sepse ka paguar një avokate, ka qënë, ka nukuar të zgjidhi martesën. Të zgjidhi martesën, ndodhi divorci, se nuk na duhen. Avokati s'ka prova sigur. Po, nuk është, e kuptoj, por gjithësi, ajo ka kërkuar zgjidhjen e martesës, ndodhi divorci mes teje dhe zonjës? Pra, u bë divorci, besoj. U bë gjyqa, po, është bërë, sepse edhe në qofë se nuk paraqitet zotëria, ta jep gjukata divorcin. E para njerë, ligje ka që po. Ta jep gjukata, por janë 2-3 seansa përgatitore një. Po kur nuk paraqitet askush. Nëse nuk vete, mbyllet gjyqi nuk zhvillohet. Nuk zhvillohet, po. Shohet gjykimi. Po që është paraqitur vetëm zonja. Edhe njerë, Odeta, nëse palet në një seancë gjyqësore, që konsiderohet si seancë pajtimi, nuk janë, qoftë paditësi, qoftë i padituri, shtyhet procesi gjyqësor. Nëse nuk vjen asnjëherë, qoftë i padituri nuk vjen asnjëherë, atëherë pushohet gjykimi. Nuk zhvillohet në mungesë. Po nëse ka ardhur vetëm zonja. Nuk zhvillohet në mungesë atë. E kuptoj, e marrin të miqës ku ka ardhur vetëm zonja. Është paraqitur. Nëse ka ardhur, jepet divorci? Jo, nuk jepet divorci sepse jeni paraqitur ndonjëherë në gjyq? Për divorcin? Asnjëherë. Asnjëherë. Zotrinë kemi të kushtuar ato kanë. Pra do të thotë që ai vendim gjykate është bërë fiktiv, është i falsifikuar. Po, po. Po ka ndodhur divorci dhe mos merremi. Zonja ka kuar zgjidhjen e martesës. Ato janë proceset gjyqësore dhe ato janë mohimi të drejtave. Ka ardhur për fëmijët në këtë studio. Po sigurisht edhe fëmijët. Ai kanë bazën mohimi të drejtave të fëmijëve Odeta. Aty janë vetë shumë e rëndësishme. Janë dy fëmijët Odeta që nëse më fal, nëse vendimi gjykatës. Nëse zotria është në gjyq dhe nuk ka dashur të vej. Jo, nuk ka problem fare, nuk është vulleti i zotërisë, e para e dyta. Ajo zonjë s'ka drejt marrë divorcin, ja jep gjukata automatikisht. Jo, Odeta nuk jepet, absolutisht jo. Po si, mund të ripeng një zonjë? Po, ripeng. Se nuk do bë, i në bashkë, po jo, kjo është e pa mundë. Po, lëri, e keni ju gabim. Ta shpjegojnë qëfar ka ndonë. Ta jep gjukata divorcin. Odeta, ke gabim, Odeta. Ligje ka të përcaktuar fort qartë dhe shumë mirë. Eduard, të lutem. Të lutem, më dëgjoj me vëmendje dhe më jep përgjigje. Zonja kërkon zgjidhje martese. Zotria nuk do t'ia japi. Çfarë ndodh? Dëse unë jam bashorti, nuk ta jap. Po, çfarë ndodh? Nuk ta jap, dhe pezullohet. Si pezullohet? Po, ajo zonjë s'ka drejt të martohet? Nuk ka drejt të martohet. Po, e ke gabim. Po, e ke gabim. Po, të lutem, ka ligj. Nuk mund të rri një zonjë. Po, e ka ligj, nuk ka të bëj fare. Nuk ka ligj, e ke gabim avokat. Nuk mund të rri një zonjë pengë e një martese ku nuk do. O, avokata, nuk lutem. Tashi, unë merre me ligjin, ju thoni që është kështu si thoni ju. Edhe unë duhet pranoj. Të lutem, edhe një herë, janë dy momente. Nëse bashorti ose bashortja nuk jeton për 5 vjet, po pra. 3 deri në 5 vjet nuk jetojnë bashk dhe personi dakord, pra. Vërtetohet kjo që nuk është që jeton me bashorten, ja, atëre automatikisht kuptohet që kjo martesë nuk ka kuptim. Por në kushtet kur zotria ka qenë në familje, jo, kur zotria, më fal, në Greqi zonja dhe ajo e ka braktisur, atëherë do merret një vendim gjyqësor për dy fëmijët. Këta dy fëmijë, kush do t'i rrisi? Ku do ndalemi? Detyrimi ushqimor dhe kujdestaria e prindit. Zotria nuk ka informacion. Keni informacion çfarë vendosi gjykata? Kush do merrte kujdestarinë e fëmijëve? Për gjyqti. Odeta, ajo e ka marrë divorcin, por nuk është njoft. Odeta ta shpjegoj. Nuk e ka, po. Meqense e di shumë mirë si kanë funksionuar gjykatat në qytetin e Vlorës. Në këto vite edhe më mbas. Ju jeni nga një zonë edhe normalisht. Po, me një nivel shumë të lartë të korrupsionit që e pranojnë të gjithë. Zonja kur ka ardhur në shtëpi që tregon këy, ka ardhur pikërisht për të përgatitur kushtet për të bërë divorcin. Po nuk e paraqitojmë. Nuk ka rëndësi arsyet mund të ketë pasur një mit të drejta, nuk po themi që ka faj apo s'ka faj, po shpjegojmë si është vepruar. Pastaj është pjesë tjetër. Ka marrë një avokat. Aty gjatë gjithë kohës, ndoshta e tani, pjesa që të shkelen të drejtat e njeriu të është diçka më normale në gjykatën e Vlorës, dhe është kryer një gjyq që pa pjesëmarrjen e tij, formal mund të jetë bërë edhe në zyrë, në një kohë kur janë shkelur të drejtat e këtij edhe të fëmijëve, sepse këtu nuk bëhet më fjalë që a do qëndrojnë këta dy persona bashkë. Por çështja me fëmijët. Pra këtu fillon dhe pjesa që janë cënuar të drejtat edhe që historia kështu ka vazhduar, ajo nuk ja ka sjell dhe s'e ka lejuar për të pranuar fëmijët. Nga momenti që ajo mori fëmijët dhe u largua në Greqi, ju nuk i takuat më kurrë fëmijët? Jo, jo. As djalin, as vajzën? Nuk mundet dot të meri një numër telefoni, të lidheshe me fëmijët. Nga të mirja, unë takoja gjitha atë vjerën po? Në shpirë, se ajo u bërë me qëllim
se 4 djem që ka vjera, nuk e moron djem, se nuk e desin nusit dhe djemve, dhe mu bu mua peshqes në Greqi. Po nuk ka një gjithë keqe, pse ajo erdhi tek vajza, pse kjo ka që konflikti për vjerën, pra da e një divorcuar. Po pse do e kjo unë në fëmit, përse për të mbajtur maman? Ah, e kuptova, a ju ka thonë do ikin në Greqi se ka maman? Po. Kjo është arsyeja, këtu keni të drejtë. Problemi i dytë. Tu absolutisht ka të drejtë zotria. Problemi i dytë është kalimi i dy fëmijëve në mënyrë të kundralishme jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Jo, ajo si ka marr fëmijët kur ka ardhur, apo i mori? Jo, i ka marr dhe i ka kaluar. I ka kaluar, aha. Pra, se jo me vëmendje. Ka shumë shkelje, ka shumë shkelje. Jo, janë vepra penale. Janë vepra penale. Po, e kuptoj drejt. Por ju nuk keni pasur asnjëherë kontakte me fëmijë. Sa vjeç janë sot fëmijët? Ju keni një djalë dhe një vajzë. Sa vjeç? 2 djem, më fal. Sa vjeç janë djemt sot? I madhi është vjeti 87. 87-ës. Edhe i vogli 2 vjetë, 89. I bie 32 vjetës djali i madh dhe 30 vjetës djali i vogël. Ne emrat e tyre nuk do t'i përmendim, nuk kemi pse t'i përmendim. Qoftë zotria ti përmendi janë fëmijët e ti, por ne nuk do t'i përmendim. Pra, dy fëmijët janë të rritur. Si mendon? As këta fëmijë nuk e kanë kërkuar asnjëherë babain e tyre. Shumë të vegjël Odeta. Është shumë e lehtë që një nën të manipulojë me fëmijët në atë mall. Janë edukuar, janë trukuar, janë trukuar. Da, shumë, jam trukuar. Ku jetojnë sot? Si vjera, po e qartë është. Për deri sa ata s'kanë bërë asnjë përpjekje. 1.000.000%, të ja pun garant, 1.000.000%. Jo, është e qartë, kjo është e qartë. Edhe të gjykatë e Pelion, kam një njeri unë tim. Po? Prokuror, gjykatës në rrasin e Vlorës. Po pak rëndësi ka, po? 50-10, që kam edhe në mikë familjar, e të akoj gjithmonë, nuk kemi që ndërishë, se kam këtu, thot ajo. Po kjo vendimi, thashe, që pa shodhë. Qfar ishtë ai vendimi, të lutem? Na i sërë që vendimin e... Qfar është ai vendimi? Kjo është një prokur. Po, një prokur? Që ka thënë ajo për shumë ato fjallë e saja. Prokur, ku t'ja ka dhënë të... Që të bëjë gjyqi... është në vendimin e gjyqi zbardhja. Po pra, nuk është shkelje ligji një sajnë... Dërgojnë prokur për një person i cili... Jo, nuk është shkelje ligji. Të gjithë kemi të drejtë, kur jemi jashtë territorit, të bëjmë një prokurë. E më tha, jo, e më tha. Jo, nuk është shkelë ligji. Mirë se s'di ta shpjegoj. Nuk është kollaj, tha ky prokurori gjykati. Sigurisht. Nuk është kollaj se vendimi pa qenë i gjyq. Shumë drejt është, shumë e drejtë. Një seancë, dy seanca, tre, katër, nuk i di. Po shumë e drejtë. Po pse nuk shkuat në gjyq? Fëmijët. Se do vjen fëmijët, do pjetet groja, do pjetet mund, do pjetet fëmijët. Dhe kur të jepet psikologu. Kur të jepet përgjigje. Do jepet dhe vlerësimi psikologjik, po. Po firmosi ajo, do firmosh tu, do firmosh. Se nuk shkuat në gjyq. Pse nuk shkuat në gjyq? Nuk e do vjen në gjyq. Ajo kërkoi divorce. Po le të vi ta bëj. Po ju duhet të shkonit në gjyq. Jo, për hir të fëmijëve. Po kush më thënë unë në gjyq? Jo, po ju më thatë pak më parë, erdhi një avokat në orën 6 të mëngjesit dhe më njoftoi. Vajta. Ju nuk keni dashur vetë shkoni në gjyq. Jo, vajta unë aty. Çfarë bëhet kur vajtët? Ku vajtët dhe çfarë bëhet? Vajta i dërgova këtë prokurorin që bëri. Vajtët në gjykat apo te zyra e atij? Te zyra, jo gjykat. Te zyra e avokatit. Nuk ka vajtur, është njoftuar. Unë nuk e vënë dyshim që është njoftuar zotria për të paraqitur në gjyq. Nuk kanë asnjë gjykat këtu në Shqipëri mos njoftoi. Kushta? Jo, njoftohen. Janë vetë familjarët që nuk kanë vajtur. Mund jeta kumar. Po e pranoj variantin tuaj. E zëm se ju u njohët me vendimin e divorcit. Jo, nuk është njohër. Më falë. Nuk është vetë një fara jo është. Të lutë, nuk e ka informacionin. Nëse të një kim dokumenti. Nëse, edhe njerë, do vike ju, vendimin gjyësor, do vike ju. Vendimin gjyësor. Dhe në momenti që vjen ke ju, nuk ka rëndësi periudha, në momenti që ju firmosni, në atë moment lindet drejta që ju të ankimoni të vendim. Do mundohem, do mundohem të... Në atë moment lindet drejta për të ankimuar atë vendim. Do da ja, pa tjetër. Ju e keni marrë një vendim edhe mbas një viti, dhe atë dit jeni njohër, atë dit ju lindet drejta që të ankimoni atë vendim, dhe duhet të kishi të ankimuar në gjykatë dhe apelit. Këtë vendim të zgjidhjes partesës, nëse është kryer, ju keni vajtë në zyrën e gjendjes civile, keni marrë një certifikat, figuroni divorcuar. E lexojmë. Gjykata ka vendosur të zgjidhë martesën midis paditësit të zonjës M. Gjinko dhe të paditurit Theodor Gjinko. Pas zgjidhjes së martesës paditësja do të mbajë mbiemrin e bashkëshortit, pra ajo ka mbajtur mbiemrin e bashkëshortit. Pasi vendimi të marrë formën e prerë, bëhen të bëhen procedurat e tjera, shpenzime gjyqësore, s'na duan këto gjë, dhe babait jepet drejtat e takimit dhe të pagojë detyrimin ushqimor. Pra është një vendim që e kemi. Kemi një vendim. Një vendim për zgjidhjen e martesës. Vendimi kujt viti është? Do ta shikoj unë. Po i shkurtuar është ai se ka 2008, pas ka ndodhur në vitin 2008 divorci. Para 11.
Para, po jo, jo në 1997, si tha zotria. Ka ndodhur janë të rritur. Në 20 qershor të vitit 2008, gjykata e Vlorës ka bërë zgjidhjen e martesës. Atëherë, nëse gjykata e Vlorës të 2008 ka bërë zgjidhjen e martesës, i bie që fëmijët kanë qenë në moshë mallore. Në moshë mallore. Të dy. Atëherë nuk ka pasur nevojë për thirrjen e psikologut. Ka qenë vetëm zgjidhja ndërmjet të dy bashkëshortëve për shkak se jo dhe është bërë në mungesë në 2008 për shkak sepse ku, nuk ka më kuptim familja ndërmjet bashkëshortit dhe bashkëshortes. Pasi kanë gati mbi 12 vjet, 13 vjet që jetojnë veç njëri tjetrit. I ka mbaruar kuptimi kësaj familje. Dhe si rezultat i kësaj, ajo ka vajtur në gjykat me prova, ka vërtetuar që nuk bashkjeton më për mbi 5 vjet, ligje e ka 3 vjet, por për mbi 5 vjet. Ta e pa automatikisht gjykata. Automatikisht është dhënë zgjidhja e martesës. Ajo mban të njëjtin mbiem realisht për shkak të dokumentave, do të mbajë mbiemrin e fëmijëve, kjo nuk është asgjë e keqe. Pjesa e mbar e mbiemrit, pastaj pjesa e mbiemrit është në vullnetin tuaj që t'ja lejoni të mbajë mbiemrin tuaj ajo. Apo jo, ose të mbajnë mbiemrin e vajzërisë. E vajzërisë, ajo ka mbajtur. Ajo është të drejtën tuaj dhe ju mund të ta hidhni në gjyq sot dhe të kërkoni ndryshimin e mbiemrit. Po çfarë do fitoj ky 67 vjeçar ti ndryshon mbiemrin? Odeta, të lutem, ajo mbajnë mbiemrin e fëmijëve. Edhe një herë, edhe një herë. Pjesa e mbiemrit, mbiemri ka të bëjë me trashëgiminë nesër. Nëse ndron jetë, janë shumë të holla gjërat, odeta. Nëse ky zotria larqof ndron jetë, ajo i merë të gjithë pasurit. Nga ky mbiemër? Po, nga mbiemër. Bandaj e banë mbiemër. Keni pasuri ju, që ty marja e zonjë. Po, nuk ka rëndësi fare. Atëre nuk e ka bërë për këtë gjë. Po, nuk e dim. Ajo mbanë mbiemërin. Sepse, shkako, këto e detaje, mos meremi. Se së shkjo këtë gjë. Jo, janë të qëllimshme dhe ato. Janë të qëllimshme. Janë të gjitha të qëllimshme. Ju më thatë... Theodor, të lutem, Theodor. Po juristi më i mirë në Vlorë, gjykatësi. Theodor, të lutem. Mua s'më kap dot mua vet për ligje. Theodor. Unë di më mirë nga ty ai. Theodor, nuk i di ligjet, as ti as unë. I di një njerëz që ka shkolluar dhe punon atë vend. Të them ajo ligje. Të lutem. Ligje penalista dhe dënohet. Theodor. Nuk ka të drejtë mbaj fëmijët. Pa vendim gjyqi. Janë të rritur. Janë të rritur, kanë kaluar moshën, Theodor. Viti 2008 ata janë mbi 18 vjeç. Po pa vendim gjyqi. Theodor, ata zgjedhin vetë po të duan të flasin, po të duan të flasin. A çu duan të ndalen zonjasje? Para disa kohësh djali juaj ka ardhur në Vlorë. Jeni takuar me djalin? Se më thënë nuk i kam takuar asnjëherë fëmijët. Po një prej fëmijëve e ka takuar para disa kohësh, ka qenë me dajen e tij dhe jeni takuar në Vlorë. Të japur këtë mendimin. Takoj me vjerën ballë ballë. Po. Ama do të spëdhen në javë për ata fëmijët, i kanë gjykuar sa. I ka bërë kjo i vjera, jo se ka ardha edhe nga gjenë. Dakor, të qartës kjo mirë, nuk ka ardha. Qëfar të tha djali kur përbalde pas disa vitës? I mbera në gjykatë në sa mua. I tha shumë, vendimin e gjykatë në sa shumë, le kam bërë vetë. Nuk kemi në një shkesë zyrtare, tha. Të lutem, nuk ka lidhje për vendim gjykatë. Pse më dërgonë mua në gjykatë? Mosë merë me këto gjëra, të lutem. Nuk ka rëndësi, ju jeni këtu për të takuar fëmijët. Ju takove me djalin të anë të rritur. Kjo është rëndësishme. Është takuar me djalin përpara disa kohësh në Vlorë. Të lutem, çfarë ju ka thënë djali në momentin që u përballë në qytetin e Vlorës? Kishte vite pa e parë, si ka qenë ai takim? Unë sa zgjidha nga shtëpia, po rria te një dyqan. Erdhi motra, sa i ku motra, unë rria te një dyqan aty afër lagjes me një shok. Kur vin taksia. Po. Ishte vjera, djali saj dhe djali tim. Pra erdhën me qëllim që tu takonte, djali? Për takuar, për të marrë pasaportën, ata nuk të regojnë, se janë shumë të djallëzuar. Mirë, si ata u nisën, jo, si jo, të lutem, du të asjarojmë, a i pasaportën nuk kishte për ta marrë të shpia. Kështu që a i ka marrë një taksi dhe ka ardhur të takoj si baba. Mos gabo, të lutem, besoj që du të kërkosh gabimet e këvetja, jo të këfëmijat. Më të rëgot, qëfar të tha djali kur të takoj? Me emër, a dhe këtu, a dhe këtu. Nga se njojtë e fare, asë ku nazi, asë djalin. Normal, kishe vite pa i parë, po? Po, edhe nëse vete takoj, edhe këtu dhe djalin. Vjera të ashirin dhe në taksi. Po lëre vjera, nuk na duhet vjera. Ti gjithi nadin e paske me vjera. Po, në përkë. Të lutem, nuk shajnë vjerat, ish vjera. Djalin, më thoj takimi me djalin, lëre vjerën. Nëse... Jesot që kërë baje, kërë djali, paka shumë e njojta. Me gjithë i thashun, ajde dhe mi thashun të një lokalat, pim një kafe thashun, bej mua bet. Sa pim një kafe, pim një... Po, mos mi e për detajt qëfar pit, qëfar konsumove me djalin në mua bet? Qëfar të tha djali juve? Unë në atë bëran, unë në dorë 50 mua bet. Qëfar tha? Shkëm bjën dhe numër telefoni, do vazhdoni takime, qëfar të tha? Pse i shkëpute prap kontaktet? I thash, kur do vini, i thashun,
se më ka ma madhi, da vjen në gusht. Më jepi një numër telefoni, më dha një numër telefoni. Ta dha numrin? Po. Po, kjo është një gjë shumë e mirë. Ai ka ardhur të takoj, të mbaj kontakte me babain, pse nuk i mbajte më pas kontaktet me djalin? Kjo di se si më mbaj një numër telefoni. Ju ka humbur numri i telefonit. Edhe s'kisha mundësi ta merrja në një vend tjetër. Unë të kuptoj, është një 67 vjeçar që mund këtë bërë gabime, me ish bashorten, me fëmijët, por në fund të fundit prindrit falen. Odeta, ata dy fëmijë nëse na ndjekin në këto momente kuptoj, në Bajgjurm, problemi është, është baba i tyre, sigurisht, a ish i vetëm sot në Vlorë. Më falë, problemi kryesor është sepse po? Që kanë arritur deri këtu fëmijët sa të ftohen, ka të bëj nga shkëputja që është bërë na vitin 94 deri në vitin 2008 që... Por ai ka ardhur, ka marr kurajën para disa kohësh, të takoj babain. Momenti kur ka qenë të mitur që kam pas nevojë për frymën e babait, nuk ju ka munguar fryma e babait sepse ka qenë fryma e njashme. Jo nuk do të thotë që ata ta braktisin babain. Po e kanë braktisur ata. Zonja Asie, po. Unë nuk besoj që kanë braktisur. Nuk besoj se ai ka ardhur. Ka ardhur dhe ka takuar, po. Tani le të merremi me Thelbin, me Thelbin me këtë gjë. Ka ardhur të kërkoj fëmijët e tij. Nuk kanë shumë rëndësi. Jo, rezultati kjo. Mënyra se si është braktisur, se si është lënë, kushdo që të kenë qenë arsye, sigurisht që fajson në rast të parë ishte gruan, dhe pastaj ky për shkak të mosdijes, edhe pjesës tjetër që s'është konsultuar, ka ngelur i vetëm, kushdo në atë mosh mund ta humbas fillin. Është e dhimbshme, domethënë që kushdo qofshin arsyet e një çifti që ndajnë ti mohosh njëri të prind fëmijët, që në fund kjo është shumë e vështirë. Prandaj në këtë moment le të mos merremi me detaje. Me detaje që po ti futesh ashtu siç thot avokati gjen pafund, por ne nuk na intereson kjo pjesë sepse këtu zotria është për të takuar fëmijët. Dhe unë do t'ju bëja thirrje fëmijëve nëse janë duke ndjekur. T'ja bëj vetë zotria me mesazhin e tij ta mbyllim. Ju falenderoj. Do jemi bashkë në pjesën e dytë dhe të tretën me tjera histori. Ashtu, dakord. Theodor, nëse fëmijët e tu na ndjekin, për ne nuk është e vështirë të gjejmë fëmijët e tu. Për ne është e vështirë të hymë në kontakt me ta, të flasim dhe të pranojnë, të takojnë ty. Por nëse ata na ndjekin, çfarë do i thoshe si baba nga kjo studio? Shkreti. Unë dua urgjentisht të vinë në shtëpi të takoj. Ose të shkosh ti atje. Jo urdhëruse. Okej, okay, ka formën e tij duhet ta mirë, ajo është një mënyrë shprehje, nuk është sa i urdhëron. Është burr zakoni, është vlonjat, kështu flasin vlonjatët. Por unë jam e sigurt që ai do, i do fëmijët e tij. S'më ka bën vakin në Vlorë, që më një gjithë Vlora, s'më ka bën vakin me fëmijë të tillë. Të lutem, i lëm këto, i lëm këto. Mund t'i thuash fëmijëve ajo ka rritur dy fëmijët, që i do shumë. Të ka marr malli për fëmijët? Po, jo, unë i kam rritur vetë fëmijët. Të ka marr malli. I kam rritur vetë fëmijët. Po. 4 vjet, 6 vjet, domthon 8 orë punë. 8 orë me fëmijët, 8 orë gjumë. Të ka marr malli me fëmijët. Dhe në Vlorë, vetëm me fëmijët. Të ka marr malli për fëmijët. Po një sesë Vlorë të të jap. Vetëm ti takoj. Një me këtë ta me këtë shprehje do ta mbyllë. Ne do bëjmë të pamundrën të lidhemi me fëmijët. Falenderoj që ke udhëtuar nga Vlora për çën pjesë e kësaj studio. Do jemi në kontakt me shpresën që do realizojmë atë takim. Të falenderoj. Të dashur miq, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, do rikthehemi në pjesën e dytë bashk. Do jemi në kërkim të një të riu nga veriu i Shqipërisë. Na ndihni pasi kemi nevojë për ndihmën tuaj, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe misionin do të vazhdojmë me kërkimin e një të riu. Ai quhet Edi Lekvukaj dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen nga Belgjika. Me mua në studio është nëna e tij, zonja Dilli Lekvukaj. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Te njëjtën e parë, prezantuan për herë të parë historinë e djalit tuaj dhe sjellim sërish në fokus, pasi kanë mbërritur disa informacione, por ende nuk jemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me djalin tuaj apo me një tjetër shqiptar. Faleminderit shumë, Odeta. Me mua në studio, Asie Koprënska, aktiviste nga shoqëria civile. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Eduard Mullaraj, avokat. Përshëndetje, mirë se. Falenderoj Eduard. Fillimisht, të dashur miq, njihuni me materialin që ka përgatitur kolegja Elda Lamja për Edi Lekvukaj dhe rikthehemi në studio. Familja Lekvukaj nga Velipuja e Shkodrës emigroi drejt Belgjikës që në vitin 1999 të regjistruar si Kosovar. Ata u vendosën në Bruxelles, ndërsa u pajisën me leje qëndrimi nga shteti belg. Një nga 5 fëmijët e familjes, i cili sot rezulton i humbur, Edi Lekvukaj ishte 25 vjeçar aso kohe, kur vendos që 3 vite më pas të shprungulet nga Brukseli drejt Italisë, aty ku jetonin motrat e tij. Kjo ndodhi në vitin 2002-2003, ku qëndroi për afro 9 muaj, me shpresën se do të pajisej me dokumentat rregullta, me një leje qëndrimi në shtetin belg. Në Itali nuk ja doli dot. Autoritetet italiane e kthyen në Shqipëri.
Ishte një periudhë e shkurtër qëndrimi në vendlindje, ku me ndihmën e disa personave mundi të ikte në Greqi për të vijuar udhtimin drejt Gjermanisë dhe nga atje me tren, destinacioni do të ishte përsëri Belgjika. Për të shpëtuar problemeve me policinë, Edi u regjistrua me një tjetër identitet në Bruksel, duke ndryshuar madje edhe muajin e lindjes, si shtetas kosovar. Gjakomune ishte shtetas italian që jetonte në Belgjik, me të cilin Edi u njohë në vitin 2004, pas rikthimit të ti në Belgjik. A i punonte me të ndërsa meresh me riparimin e pajisjeve elektroshtëpiake, punuan së bashku deri në vitin 2005, deri ditën kur Edi humbi gjurmët. Në atë kohë Gjakomune kishte hapur një lokal në një zonë, Anderlecht, ku kishte punësuar edhe bashkëpunëtorin e ti, Edin. Ditën e 25 shtatorit të atij viti, Edi u nisi zakonisht në punë. Këtu lindën edhe pikpyetjet dhe dyshimet nga familjarët, pasi që nga ajo ditë kur doli nga shtëpia në 7 të mëngjesit për të hapur lokalin me një paketë cigaresh, çelësat e shtëpisë dhe lejen e qëndrimit me vete, Edi nuk u kthye më. Një ditë më pas, i pyetur nga familjarët, bashkëpunëtori i Edit, shtetas italian Gjakomino, dha dëshmi kontradiktore. Së pari se Edi nuk ishte paraqitur në punë atë ditë, edhe më pas se ishte larguar drejt Francës për të marrë 20.000 euro, ndërsa i kishte kërkuar edhe një motor. Në tentativë për të rënë në gjurmët e të riut, familja nuk u lidh dot as në telefon me Edin, pasi rezultoi i fikur. Tre ditë më pas, për habin e tyre, më në fund zili ra, por nuk u përgjigj askush. Të vëllait Albanit i kishin ardhur disa telefonata nga një numër gabine, ndërsa nuk u mësua se cili ishte personi që e telefonoi atë ditë mbi 3-4 herë. Ai nuk ishte mundur të përgjigjej pasi ndodhej në shkollë dhe telefonin e kishte patur të fikur. Familjarët bëjnë denoncimin në policinë belge. Befas vjen një telefonat me prefiks francez. Telefonin e hapi motra Edit dhe dëgjon vetëm këto fjalë. Kjo telefonat zgjati vetëm 6 sekonda, telefonat nga e cila familja nuk arriti të mësonte asgjë lidhur me fatin e Edi Lekvukaj, përveç mesazhit paralajmërues, duke shtuar dyshime të tjera se për dukjen e të riut nga Shkodra kishte gisht shtetas italian. Nëndjella ka vite që është në kërkim të të birit, edhe familjarët e tjerë gjithashtu. Ata janë bërë shtetas belg. Në kërkim të Edit, familja ka udhëtuar nga Belgjika në Shqipëri për të kërkuar në pagjurmë 39-vjeçarin. Kjo është historia e 39-vjeçarit Edi Lekvukaj, dashurmiqi nga Velipoja, që humbi kontaktet me familjen në vitin 2005 nga Belgjika. Zonja Dielli, historinë e djalit tuaj e prezantuam përpara një jave. Erdhën shumë informacione dhe na dërguan në Francë, në mes të Francës. Realisht me dëshmitarët, të cilët i dhanë informacione live, por edhe pas kujtave, këto numra ju avun dispozicion edhe juve. Keni kontaktuar me këta persona? Keni kontaktuar? Thonë, ftyre po me, po nuk e njohim. Ftyre parë, po nuk e njohim. Ju bëj një pyetje? Po. E shkonin ndonjëherë në mend që ai mund të jetë duke jetuar atje, po ndërkohë ka arsye që të mos bëhet i gjallë? Këtë e kalonin ndonjëherë në mend? Në një bisedë që mund të ketë bërë ai me ju para se të ikte? Sepse në përgjithësi, këta kur merren me punë të vështira, i din gjitha rreziqet edhe si mund të ballafaqohen një ditë. Ma mendja edhe ky, diçka duhet këtë biseduar me ju. A ju ka thënë ndonjëherë ju që mund të mos jetoj më në Belgjik, mund ta sjell fati që të shkoj të jetoj diku edhe të rikoj të gjatë pa u parë, gjëra të tilla. Ka thënë mua, i ka thënë Hallzve që në shtetin Belg zërsëri. Në zor seri. Po tjetër, sepse një fjalis ka thënë se jetonte. Një gjë që më ngjoll është se më ka thonë mom, du mu lërgu, du me nej do ko pa kontaktu, vetëm kur të vi me 2-3 fëmi. Sa ko për para, ba ka thonë këtë gjë? Punë 2-3 mu i shparan. Punë ndërko,
përpara 2-3 muajve se ai të largohej, ju ka dhënë një mesazh që do largohem dhe nuk do t'ju telefonoj për një kohë shumë të gjatë. Do vi me 2-3 fëmijë. Kur të vim me 2-3 fëmijë. Por kishte pasur probleme shteti belg përveç dokumentave që nuk ishte arritur dot t'i realizonte. Dhe kanë fjalën për shtetasin italian. Kishte arritur ju në familje të kuptoni se diçka nuk shkonte në punën që bënte djali juaj. A ka qeni menduar gjithë se kohë, a rinte i heshtur, rinte vetëm në dhomë, shpesher dilte vetëm? Ka kenë shumë tipi mellon, ashtë tjetëri, po ashtë i hapon. Jo, si natyre ti, natyre ti, tipi mbyllur është natyre ti. Flasim për këtë periudhë, për këto 2-3 muaj, që ai ju ka dhënë këtë mesazh. A pat në një ndryshim në sjelljen e ti, se zakonisht dikush që e mendon që një ditë do largohet nga familja? Jo, asë mu nuk më shkoj menja asë njëherë. Pasi ai mund t'i larguar në mënyrë të vullnetshme. Nuk i di arsyet pse nuk kontakton me familjen. Nuk e di. Edhe fejova vajzën e dytë. Po. Më kishte lënë pak pore te Komedina, edhe thon po këtë pore. Thot i kam lënë on mami, thot. Më ia boi kujtim thot motrës edhe dhënrit. Dhe më pas ai humbet. Edhe mu më kite hub zoti se po hik djali. Nuk e veç i të dy gjona më kanë më gjallë dita. Ju besoni që ai është ndoshë mirë. Odeta, këto janë dy mesazhe, sepse ne në këtë studio kemi pasur plot raste të tilla dhe ju atje ndërkohë që keni punuar para me këto histori. Dhe këto janë mesazhe shumë të rëndësishme. Por gjithsesi, jemi në fund të 2019-s, nëpërmjet rrjeteve sociale, edhe 20 vjet, njerëzit mund të gjejnë forma për dhënë mesazh në familje që janë shumë ndoshë mirë. Telefoni ka rënë. Po, është persona që kanë parë fytyrë të tillë flasin. Është e vërtetë. Ne nuk e dim se në çfarë vështirësisht ndodhet ai dhe se çfarë marrveshjesh mund të ketë bërë. Ne... Sepse lëvizjet e policisë belge kur ndalën hetimet, klinin të kuptonin sikur ata e dinin që ky tashmë ky njeri jeton dhe si ishte brenda territorit belg dhe subordinat dhe... me atë punë. Mënyra se si e tregoi zonja këtë të linte të kuptonte. E kuptoi. Të paktën unë kështu e perceptova. Te njëjtën e parë dashumish kur ne prezantuam historinë e Edi Lekvukaj, këtij 39 vjeçar nga Velipoja e Shkodrës, i cili humbi kontaktet me familjen në 25 shtator të vitit 2005 nga Belgjika, mbriten informacionet e para për në Francë. Dyshohet se ai jeton në Metz të Francës. Unë do të lidhem pas pak me vllajin e tij Alban në Lekvuka, i cili ndodhet në Belgjik, por ai pas të njëjtë ka udhëtuar drejt këtij qyteti në Francë, ku ka bërë verifikime, pasi na u dha edhe një emër lokali ku dyshohet se Edi Lekvukaj ndodhej dhe punonte në këtë zonë. Do të jem në një lidhje telefonike me Albanin, por gjithsesi, informacioni i parë që ju dha shtetasi italian në Belgjik për djalin ishte Franca. Ai ju tregoi, ju dha një informacion. E rikujtojmë mbrëmjen e sotme. Po. Ai e pyet me djalin, i thamë, ku është Edi, ka shkuar tha në Francë. Më ka lyp një motor, tha, se më tha kam me marr 20.000 euro. Edhe unë tha se ja kam lënë, i ka që ishte fjala. Ky ka qenë informacioni që ju ka dhënë pronari i djalit. Pronari i lokalit. Që Edi Lekvukaj do të nisej drejt Francës, ka kërkuar një motor borxh pronarit të tij, pasi do shkonte në këtë shtet për të marrë një shumë parash, një shumë parash që familja nuk ka qenë në dieni. Mbot. Dhe nuk e lidh asgjë me Francën djalin tuaj. Po ne nuk do i besojmë atij për këtë që ka thënë. Ky mund të jetë edhe një mesazh që ai ka shkuar në Francë dhe se ne nuk e dim. Pse duhet ta besojmë ne atë pronar kur të gjitha pikpyetjet bien mbi të? Është e vërtetë. Ne do të lidhemi me dëshmitarët, me ata persona shqiptarë të cilët kanë jetuar në qytetin Metz të Francës dhe kanë dhënë informacion këtu në pagjurmë në redaksin ton për Edi Lekvukaj. Pra dyshohet të dashurmish që Edi Lekvukaj, ky 39 vjeçar, jeton në Francë. I dua këto telefonata në transmetim live, më flasin në kufje gazetaret e mia, ti dëgjojmë në transmetim live. Dhe t'i pyesim, dua informacionet, dua dëshmitarët të cilët kanë dhënë këto informacione dhe më pas do lidhem edhe me vllajin e të humbrit, me vllajin e të humbrit i cili ka bërë verifikime në Francë. Por mbrëmjen e sotme, Eduard, duhet ta rikujtojmë edhe një herë historinë, sa më shumë detaje t'i japim, aq më rëndësishme është edhe për ju si avokat që kuptoni anën ligjore, por edhe për publikun. Unë do të thosha që mos heci me supozimet ose me ato alibit që mund t'jetë marrë me diçka ose mund mos jetë marrë me diçka. Unë do t'i mshoja fort vetëm anës ligjore, që do të thoshte hetimi për këtë çështje, kuptohet që shteti belgë ka mbyllur tash, sepse ka një periudhë shumë të gjatë që ka ndodhur ngjarja dhe është mbyllur tash.
dhe është një mbyllje që e bëjnë ata pa autor të veprës dhe është dukur, nuk dihet se ku, ata i kanë mbyllur hetimet, nuk merren më me hetimin e këtij shtetasi, dhe nëse del diku në një shtet tjetër në një ngjarje, pasaj fillojnë dhe bëjnë lidhjet nëpërmjet agjensive të tyre. Pra, policia në Belgjikë ka verifikime, nuk ndodhet brenda territorit të Belgjikës. Nuk ndodhet brenda dhe aty e ka mbyllur shteti belg. Nuk e ka më në mbikëqyrje personin që është pronari i atij lokalit. Dhe këtu është mbyllur procedura ligjore belge. Familia... Ju e dëgjua të endin e kaluar, kur nëna tregoi se policia në Belgjik nuk e besoi në fillim humbjen e të riut. Mendon dhe se familia e shfrytëzon dhe këtë histori forma, për të fituar azil, ka mënyra, por ka mënyra, ka më të ndryshme, sepse policia andej, policia në çdo shtet të perëndimit, përballet me forma nga më të ndryshme të reagimeve të shtetasve, të familjarve, të fëmijëve të në familje dhe shumë e shumë probleme që ne në Shqipëri nuk i hasim dhe policia e shtetit shqiptar nuk i has. Këto sepse janë vetë dinamika e jetës atje të mëson me versione nga më të ndryshmet për të përballur me do lidhen në këtë moment me një zotëri, ai quhet Artur, i cili ka jetuar në Francë dhe dyshon se e ka parë Edi Lekvukaj në mes të Francës. Përshëndetje Artur. Përshëndetje Odeta. Unë të falenderoj që e lidhur me redaksin e emisionit Pa Gjurm dhe na ke dhënë një informacion. Realisht, çfarë kohe dyshoni se e keni parë Edi Lekvukaj në Francë? Në vitin 2015, kam qenë në muajin shtator. Po. Dhe jam takuar në një stacion autobuzi në Lyon, ika për në Bordeaux dhe unë autobuzin edhe isha vetëm. Keni folur me këtë zotri? Apo bazoni po, vetëm nga fotoja? Jo. Plus nga fotoja, po kam folur dhe kam dhe një biletën ka strehuar dhe 4 orë në shpinë e ti. Keni qëndruar 4 orë në shpinë e ti? Po, vetëm si nesër më ka dhenë dhe 50 franga dhe më ka njësë për në Bordeaux. Pra të ka ndihmuar, të ka ofruar, të ka dhënë ndihmë. Po. Po ky person ju ka pranuar që quhesh Edi Lekvukaj? Mbiemi nuk ja mësova, më kupton mos të vinjej, po më ka thënë Edi dhe të dhëna si më tha që kam qenë në Itali, kam motra tu, kam jetuar në Belgjik kaq vjet, kemi qenë azilant, jam pa dokumenta, tha, edhe këtu duhet t'i bëj, por është e vështirë për t'i bërë dokumenta. Si dhe unë doja të kërkoja azil, se sa kisha dalë nga burgu këtu edhe kisha problemet e mia, doja që të mos merrja azil në Francë dhe më ndihmoi, më çoi atje në destinacion ku duhet të vija. Çfarë moshe kishte ky person që keni takuar me emrin Edi? Po, unë isha pak më i madh nga ai, tani do të ketë 38-40, kurse unë jam 45 vjeç, më kupton. Në 2015 e kemi fjalën, çfarë moshe kishte? Aktualisht ai është 39 vjeç. Po, tani bie para 4 viteve. 35 vjeç, 35 vjeç. 35 vjeç. Ai ju ka treguar se ishte me urgjinë nga Shkodra? Po, se unë i thash nga jep, se më foli Shqip, më pa atje vetëm, më kupton se vendi nuk e dija, unë sa zbrita nga makina, dhe nuk dija as autobusin ku do vinde, më kupton fringjisht nuk dija. Me kë jetonte? Me kë jetonte Edi? Me kë jetonte Edi? Vetëm jetonte, vetëm. Jetonte vetëm? Po, vetëm, jetonte një shtëpi të vogël, kishte po bënte një jetë të mirë, më kupton. Çfarë pune, nëse keni diskutuar do me thënë, ato 4 orë që keni shëndruar në shtëpinë e ti? Po, më ka thënë që në Itali kishte punuar në lokale, restorante, kafeteria dhe po, merre me këto ekspresa gjëra që ishte mirë se kishte punuar në Itali. Po, është ja, ndërkohë të pyes nënën, në Itali me këtë punë është marr djali? Merresh me ekspresa me në Itali jo, në Belgjik, në Belgjik po. Në Belgjik. Pra ti e ka bërë këtë punë Edi? Po, pra e qartë është. E kuptoj. Kishte një tatuazh, unë e fash edhe radhën e parë, kishte një tatuazh dy germa, një A dhe një G këtu tek supi i tij. Dhe unë kam tatuazhe, na që i kam bërë në burg në Greqi dhe kam tatuazhe. Të lutem edhe një herë, tatuazhin që kishte Edi nga Shkodra që ne dyshojmë që është Edi Lekvukaj. Çfarë kishte konkretisht? Një G dhe një A. Një G dhe një A. Po. Dy shkronja. Po, dy shkronja në supin e majt. Ai momenti që është larguar nga shtëpia nuk ka pasur tatuazh, por mund ta ketë bërë më vonë, ne nuk e dim. Nuk e di se un kam të shkruar emrin e babit në parakradë, më thaj edhe un kam qefat bëra të familjes të gjëra ashtu. E kuptoj. Se nuk fjetëm, më kupton se na ora 12 deri në ora 6 ndenja, se morëm autobusin e parë. Dhe ju ka ofruar ndihmën. Artur,
Unë të falenderoj për këtë informacion që na dhe që e ke takuar në 2015 në Lyon të Francës, një 35 vjeçar në ato kohë me emrin Edi nga Shkodra, ku dyshojmë që është Edi Lekvuka. Ju fotot Edi Lekvuka i keni parë. Se ne i japim vazhdimisht. Kam shumë shok verior, ku kjo janë dhe Shkodran, pra ndaj yrëm në biseda dhe më afroj dhe sa më futin familje në ti. E kuptoj. Ne fotot i kemi dhënë të Edi Lekvuka, i vazhdojmë i japim. Juve, ka një gjashmëri personi që keni takuar në 2015 me Edi Lekvuka, që po kërkojmë mbrëmjen e sotme. Shumë, po. Shumë gjashmëri. Po, trupi palestror. I një Edi po thueshe. I njëjti. Të falenderoj, Artur, për këtë informacion. Më vjen keq. Në qësë do isha e mundër të ndihmoja më shumë, më vjen keq. Ai djalë ishte vërtet fantastik. Shumë i dashur dhe i respektuar. Ashtu si thoni ju. Të falenderoj, Artur. Të falenderoj për këtë informacion. Natë mirë. Shumë përputhje. Një informacion që na vjen nga Franca, por në Lyon. Ku ky zotëri thotë që un kam jetuar, kam qëndruar në banesën e tij për 4 orë, më ka ndihmuar me disa të holla dhe më ka prerë një bilet për të ardhur, bazohet nga emri, puna që bënte, dy motra që kam në Itali, kam jetuar në Belgjik. Pra përputhet të gjitha përputhet historia e djalit tuaj Edi Lekvukaj me historinë që dëgjuam nga Arturi, por nuk e dim, kemi të bëjmë vërtet dashumiq me Edi Lekvukaj apo me në një person tjetër, me një shqiptar tjetër. Ndaj regjia vazhdimisht i ka dhe foto, tu nja kërkoj dhe njerë këto foto, dashumiq jemi në kërkim të Edi Lekvukaj, a i aktualisht është 39 vjeç, dhe në lindja Veli Poj Shkodër, ka unë burzolle kontakti me familjen në 25 shtator të vitit 2005 nga Belgjika. Ne dyshojmë se Edi Lekvukaj ndodhet në Francë. Janë dhënë emrat e dy qyteteve, Lyon, Metz, por nuk kemi ende të sigurt. Ende nuk kemi arritur në gjurëm të ti. Nëse e keni parë, dashumiq, i bëjthire gjithë emigrantëve tanë në Francë të lidhen me emisionin pa gjurëm, pasi ky person rezultoni humbur që prej vitit 2005. Do të lidhe me vllajin në këto momente, me vllajin e Edi Lekvukaj të Albanin, i cili aktualisht ndodhet në Belgjik. Albani ka udhëtuar pas të enjtes drejt qytetit Metz të Francës. Pjesa më e madhe informacioneve mbrëmjen e së enjtës erdhën nga kjo zonë. Shumë emigrantë na treguan se e kishin parë Edi Lekvukaj në këtë qytet në Francë, ku punonte në një lokal, na u dhanë emrat e dy lokaleve, një bar-restorant ku kishte pronar turk dhe një tjetër bar-restorant që kishte shqiptar nga Kosova, pra ishin pronarët. A i ka shkuar në të dyja këto lokale i vllaj, ka bërë verifikime, do t'a dëgjojmë në transmetim live edhe Albanin, për të na treguar dha i verifikimet që ka bërë. Gjithsesi, në redaksin tonë kanë ardhur disa foto që ne nuk jemi të sigurt nëse janë të Edi Lekvukaj apo një tjetër shqiptari, nuk do t'i bëjmë publike, do t'ja tregojmë vetëm nënës në këtë studio ato foto. Flitet për Mecin, pra informacioni që kanë ardhur nga Meci i Francës, ndërsa informacioni që dëgjuam pak më parë nga Arturi, bëhet fjalë për Lyonin, që është parë në Lyon në vitin 2015 Edi Lekvukaj. Pra, të gjitha informacionet vinë nga Franca, ndaj dashumish kemi nevojë për ndihmën tuaj, të na ndihmoni për Edi Lekvukaj, këtë 39 vjeçar që rezultoni humbur që prej vitit 2005. Zonja Diellje, ju dyshimet e para i keni patur dhe vazhdoni t'i keni realisht tek shtetasi italian. Për momentin po se aty ishte. Aty fillon dhe aty mbaron. Po, Eduard. Aty fillon dhe aty mbaron. Aty fillon dhe mbaron. Që thotë, vetëm ai e di të vërtetën. Është sigurt që e di. Dhe gjithçka varet vetëm nga hetimet ndaj hetit. Ose me investigim privat pasaj, po gjithmonë në mbikëqyrjen e atit të shtetasit italian. Jo më në vend tjetër, sepse unë nuk e besoj dhe këtë variantin e Francës, po tjetë për mua. Nuk e besoj fare. Edi nuk është fare në Francë. Të gjitha këto telefonatat mund t'jenë dhe të trukuara, pavarësisht atyre, të lutem, nuk e pse t'jenë trukuara. Unë jam pendimin tim. Unë jam nga të rinë personi, më jo, besoj, jo, për të trukuara jo. Ta persona janë takuar fizikisht dhe nga stafi, të lutem. Unë jam gjykimin tim. Po jo, po ti jemi edhe... Nëse e pranon, mirë, nëse nuk e pranon, nuk ka rëndësi. Unë jam gjykimin tim dhe them, si mas perceptimit tim dhe konceptimit tim, Edi nuk ka qenë fare në Francë. Nuk është fare në Francë, është një tridhim që është bërë nga i shtetas italian atje për i situata nga më të ndryshmet, dhe këto telefonatat duhen marrë me mjaft rezervë, me mjaft rezervë, sepse për mua
nuk janë reale telefonatat. Jo, të lutem, do të ndërpres, do të pres se kjo emision bazohet nga telefonatat, unë besoj të emigrantët, të gjithë njerëzit që kanë informacione për njerëz të humbur, duhet të marrin në telefon, është shumë e rëndësishme, Eduard, kjo pjesë. Njerëzit të humbur në të studio janë gjetur nëpërmjet atyre telefonatave. Dhe të japin informacione më pak. Të tjera, kanë dhe i ftoj të gjithë emigrantët, bashkëdetarët tanë, që kanë parë qoftë edhe një herë, sepse ata kur ndodhen jashtë dhe nuk kanë familjen, janë shumë të vëmendshëm ndaj njëri tjetrit. Dhe unë kam bindjen jo vetëm që jeton, po që është në Francë. Do mundohemi të zbulojmë të vërtet, ai ka humbur në vitin 2005, urojmë dhe shpresojmë të jetë shëndoshë mirë Edi Lek Vukaj, në këtë moment do lidhe me vllajin e tij Albanin. Përshëndetje Alban nga Tirana. Përshëndetje, mirëmbrëma. Keni udhëtuar drejt Francës dhe keni bërë verifikime për vllajin, më tregoni. Po, unë shkova në Metz. Po. Në biti një shoka të si më bëjshin zë mëni. Dhe shkova në të lokalet atë, po nuk kishin shumë njerëz, më rrëve vazhdu në duar njerëz, të pyta djallin e përnojt atë të Pasha. Po. Të kasër Pasha. Të hotel Pasha me pronar turk. Po. Po. Po, ta, nuk dizja ta, shko pyt ke shqiptarët. Dhe në thëmë që, u tërhoq, ta, shko pyt ke shqiptarët. Shko dhe dhe nej, pyt të një përtën, ta e kam pata, po se më i men kohen. Nuk ka shumë bodhe, po, për ta pare kam pata, po se më kujtoj kurë. Pra, shqiptarët, të cilët takove në këtë lokal me pronar shqiptar, të kanë tërguar se e kanë parë vllajin tuaj, nga foto që ke tërguar, për nuk e bani mund të kohë. Një person nga ta ne kam pa, po nuk më kujtohet koha, kurse tjërë që të tjërë e fame, dëshojnë, janë dy menesh. Dhe me pysin kur është më kodje, e thëmë është parë në 2005, mos lina gabur, mos serin. Në televizor të rinë të rinë të rinë, kur shkon personalisht dhej për dhej, nërëshojnë fjallët. E kuptoj, pra, disa janë trequr, në fillim kanë thënë e kanë parë foton e ti, më pas janë trequr, disa kanë treguar se nuk e njohin Edi Lek Vukaj. Fytyrë e parë më është për ta parë. Fytyrë e parë është në atë zonë. Këtë të lartë për shtypje nga ato verifikime që ke bërë. Së shumë e rëndësishme. Nëse pjesa më e madhe në atë zonë kanë treguar se është një fytyrë e parë Edi Lek Vukaj në mes të Francës, ky është një informacion shumë i rëndësishëm, që do të thotë, na shtojnë bindjet ende më shumë, që ai jeton në Francë. Arsye pse nuk kontakton me familje, ne ende nuk e dim. Ja, gjujmë telefonatën. Unë aktik shumë, mund të misi në punë si në gjason, supozime si në gjason, mund të kjetë tatuajat personin si në gjason. O, tash, ku ka kemë, Alla pa është dukur nuk ka me patuajnë, nuk ka me bërë mrapa. Po, gjithë mund dojnë një një gjasën. Po, si këtyre pale, dojnë në 80% një dhe 90% dojnë si këtyre pale. Po, si këtyre pale. Po, nga kujtojnë kur, ka 2017, bërë fjallë, jashtë parë. Pra, pre viti 2017? Po, flitë që jashtë parë anë. Pra, përpara 3 viteve flitet se është parë në këtë zonë, vllai juaj, po. Në Francë. Të ndy fjalën më detaj. Përpara sa ta përshëndesh, patjetër do thuash zonja Asie, Alban. Po. Përpara se të them natën e mirë, pasi edhe mbrëmjen e sot me të gjitha informacionet ne do t'i kalojmë në kohë reale, ti verifikoni dhe ju ngelemi po në Francë. Dikush na thotë ka parë në Lyon, ka shkuar dhe në shtëpinë e tij, ne ende nuk kemi arritur në gjurmët e tij, por ka informacione të cilat duhen verifikuar, tashmë jeni dhe ju që udhëtoni dhe jeni gatshëm të shkoni në këto vende për t'i verifikuar në kohë reale. Përpara se të them natën e po. Unë vetëm kemi informacione që lëvizi vetë ka thënë. E kuptoj. Kam porosit edhe disa njerëz, a ke si lidhën shoqërinë, kam porosit. Po, ti je vetëm vëzhgime, gjatë më vogël vetëm në kaimua mua. Okej. Kontaktoj edhe unë që është t'i në si kam, edhe vetëm t'i di pak a shumë pozicionet me lajmet. Pa tjetër që t'i japim.
Pa tjetër, Alban, që du t'japim të gjitha adresat që vinë emisioni pa gjumë për vlajnë tuaj. Për para se të them natën e mirë dhe me shpresën që t'arim sa më shpejt për të zbaru këtë vërtet, ke një mesaj për vlajnë tuaj, nëse vërtet a jeton në Francë, ke një mesaj? Mirë është në asumë një zile, të faktën një zile, ose një takim shpejt për shpejt, se bëj mas publika asistën. Vërtëm, ta di, ma është në shemire, që se ka nevoj për një, jam i gladi ta një mëj, vërtëm një mesaj, si jam një rrë dhe kaqë. Të falenderoj, Alban, dhe uroj që këj mesaj të verë në veshin e duhur të Edi Lek Vukaj. Të falenderoj dhe natën e mirë nga Tirana. Shumë falenderoj shumë. Po shkojmë drejt fundit, po. Edhe përgjigja, se duat i bje shkurë, se s'ka minuta, edhe përgjigja e pronarit turkut, që ndërkohë që ai e di që në atë restoran, në atë bar kafe, po flitet për Edin, që ka dhënë përgjigjen jo, tregon se ai nuk do të prononcohet, ai do që në lokalin e tij të mos ketë asnjë problem. Është më shumë si një shprehje e mbrojtjes së punës së tij që e bën shumë vetë. Rëndësishme është ti të shëndoshë mirë pastaj. Po, jo, gjurmët është, unë mendoj që gjurmët janë në Francë. Janë në Francë, kështu besojmë të gjithë. Po, Eduard. Unë do të thosha që familja në rrugë ligjore, nëse do në rrugë ligjore gjithmonë, foton, t'ja qoj policisë atje dhe Interpolit, dhe Interpolit do t'ja japi përgjigjen më të sakt, se ku dollet, është gjallë, apo së është gjallë, dhe tjera tjera. Të gjithu aprosisin familjarve që ta bëjnë edhe në Interpol, të kërkoj dhe nga Interpoli, të vijë gazetarja ime Adriana të mësillë një aparat celular për t'i tërguar nënës ato foto dhe video që kam bëritur nga Meci Francës për Edi Lek Vukaj, realisht, po, Adriana. Sepse mund tjetë edhe, mund tjetë shkelu ligje dhe mund tjetë edhe në... për të kryer dënimin për shkeljen e ligjit, shu që nuk gjëndet, mund tjetë dënuar... Për të verifikuar... Edhe me vitet gjata, ajo nuk dihet, pasaj, pra na i themi që gjithmonë në kuadrin e kërkimeve, të mbështetemi ke ligjit dhe t'i kërkojmë institucioneve ligj zbatusa atje... Do i tërgojmë nënës video në këto momente, kjo është një video, nuk e djari do t'a shikosh, shqiptarët në mes, duke festuar, për këtë bëjt fjalë që mund t'jetë djali juaj... Nuk është ai. Ka një gjashmëri, por nuk është... Pra ne do të thosha... Edi Lek Vukaj. Vetëm që nëna dhe gjithë familjat jene qetë, vetëm në rrugë ligjore mund të kërkojnë. Por unë kam besim edhe të kemi grandë tanë, të cilët nëse kam pare Edi Lek Vukaj, të lidhen me njëherë me emisionin pa gjurëm, në kërkime tashmë do t'i vazhdojmë për këtë 39 vjeqarë me shpresën që të zbardhim të vërtetën. Dhe të ambyllë me mesajin tuaj, me shpresën që kjo mesaj të dëgjohet nga djali juaj, rëndësishme që ai tjetë shëndoshe mirë. Një lutën të në shqiptarëve, që i din një të vërtet e njohin Edin se nga është, ka kohë, se i kohë, edhe një të tua është që i kohë, për një gjashmëri kena morë bolë telefonata. Nuk është? Nuk është. Nuk është Edi Lek Vukaj? Ja, në që se ta njohin sa Edi, do mjetë të anonim, nuk ka problem. Një foto, vështë ta di sa gjollë, as i sen tjetër. E kërkon vesh familje, se kërkon tjetër kush. Dhe një të gatshëm të andimoni që sa i ka nevoj, kështu shprev, vlaj. Që sa i ka nevoj, jena të gatshëm, gjitha gjonë. I vlaj janë puna me firma, me tona, si e lëshpin që i kam Shqipni, që i kam bënë djali, dalë në plasë masë mërë. Në fëmija ma i pa që i ka thjerë nënë. A i të ka bërë nënë për e parë? A i ka lomë shpirt më smejet. Një është u ka më letë jetëri. Nuk ishte arsye mos kontaktonte me ju? Se di, nuk i di. Por në momentin që ju tha se do largohem nga shtëpia, dhe për kohë të gjatë nuk du të telefonoj, dhe kur të bëhem baba, du të telefonoj, nuk e pyete si nën, pse më birë, nuk do më kontaktosh për kaj që? Ma kishte largohë zoti, kur se menosha se largohet. E se për rinë pa kontaktu. E more një shaka të momentit, duke besove... Shaka komplet. Së nga dire... Ai, si me thonë, tonë kënë fëmijë të mirëve që ai e shpre me përgjëdhelje, me duër, me gjona, me se. Po dhe kërë migrantë, që thotë që ka që në shpitë të ti këshu e përshkrojë. Por do i verifikojmë pasi kanarë dhe informacionet të tjera. Me shtadim sa është dikun në qofë se ko familje, do ullëtojmë anonim, se kom problem vështë në diftojnë dikush, në nopin një Andres, vështë asho, si jenë. Ko familje, ko... Isha Allah në i fmi, tjetër zotit si du.
Zënja Dilja, unë të falenderoj që të pata së rishë këtë studio, ju do dëtoni edhe pak ditë që ndroni u dëtoni drejt Belgjikës, ne do mbetemi në kontakt, do zoti kemi lajmë të mira, po ju do dëtoni së rishë drejt Shqipëris. Vetëm emisionit e zotit në Shqipëri. Të falenderoj. Se ka në shumë telefonata, jëmë duket, jo, ne, jo, kam po, jes, kam fol, pra të jenë a gimbal. E kuptoj, keni të drejt, keni vite që e kërkoni dhe keni pasur telefonata. Një gjatë vërtet kur. Pa fund, të falenderoj, zonja Dielle. Faleminderit shumë për jush e për emisionit tuaj. Të falenderoj. Të dashumish, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e tretë me një tjetër histori të dhimbshme, një baba në kërkim të fëmijëve të tij, vetëm pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë të dashumish për mbrëmjen e sotme. Një 67 vjeçar do të jetë me mua në studio dhe është në kërkim të tri vajzave të tij. Viti 2001 ka qenë një vit fatal për familjen e Enver Polisit. Vajza e tij e mitur, vetëm 13 vjeç, në atë kohë abuzohet seksualisht nga një pronar grek, nga pronari i babait. Po në të njëjtin vit, Enver Polisi, pasi kthehet në shtëpi, gjen bashkëshorten me një oficer policie grek, ku Enveri këtë të fundit e vret me armën e tij. Një histori që të duket si një skenar filmi, por është një realitet. Njihuni me materialin dhe rikthehemi në studio pasi është Enveri që do marrë fakt histori. Niset edhe derën e gjend të mbyllur. Detyrohet të thyej derën dhe të hyjë me forcë brenda. Aty, ku një tjetër ngjarje do ta trondiste rënd atë deri në humbjen e kontrollit. Në gjendje të rënd psikologjike, qëllon me armë në drejtim të dyve, ishk bashkëshortes edhe të dashurit të saj, një oficer policie. Ky fundit ndron jetë, ndërsa bashkëshortja u shpëton plumbave. Enveri rëfen që kishte pasur konflikte shpeshere me të njëtin person me viktimën Kristo, pasi a ishte jo vetëm i dashur ish bashkëshortes, por se ishte oficeri policis që i kishte dalë në mbrojtje abuzuesit të vajzës së tij, shtetasit grek. Me njëherë pas vrasjes, Enveri tenton të marrë vajzat për të larguar me makinë. Aty rrethohet nga policia. Ky vit i mbrapsht i 2001-shit për familjen Polisi, përfundon me dënimin me 13 vite burg të Enverit. Në vitin 2013, autoritetet greke e deportojnë drejt Shqipërisë, ku Enveri jetoni vetëm në qytetin e Pogradecit, në kushte teje të vështira. Në këto kushte, ku e përplasi fati, pas ngjarjeve të rënda të ndodhura në Greqi, edhe shkatrimin e familjes, kur kanë kaluar vite dhe vajzat janë tritur tashmë, kërkesa e tij e vetme është të takohet me to. Sapo doli nga burgu, ai pati kërkuar vajzat,
por nuk mundi të gjej asnjë gjurmë të tyre. Ato kishin humbur të gjitha kontaktet me Taatin e ditën që ai ra në burg për vrasjen e të dashurit të ish-bashkëshortes. Me mua në studio Enver Polisi, mi mbrëma dhe mirë se erdha. Mirë se gjetë. Një histori vërtet, jo vetëm e dhimshme, por... Filoa punë me të Grekun në 98. Pra, në vitin 1998, ju emigroni drejt shtetit Grek. Ka mikur që në vitin 1992 në Greqi dhe... Erdi këj pronari grek, aty në kavallë, kërkon të njëz për punë. Edhe u takuam në supermarket, më tha mua, tha, ke punë, tha. Tha shri jo, kisha punë. Tha, kam një tre vjetë punë, tha, dorish, tha, do vishë të përnësht me mua. Pra, e kuptojmë qartë, ju keni emigruar në vitet 1992-93 drejt shtetit grek, një histori shumë e vërtet që e vështirë që e ka edhe vetë Enverit e vështirë të arëfej këtë mbrëmje dashumisht, duhet a mirë kuptoni dhe ndimoj e pasere me historinë e ti, nuk e ka të letë të arëfej dramën që a i ka përjetuar. Emigroni drejt shtetit grek, çfarë viti e me një familje që vendoseni të gjithë në Greqi? Në 97-ën e morat familjen. Në 1997-ën, po? Filloa punë me të Grekun, mora familjen për të qenë më afër familjes, për të malë më larë në Europë, në e shumë. E kuptoj, të gjithë familja të bashkohesh. Po, edhe... Mbaroa punë me të Grekun, 2001. Në çfarë vendi të Greqisë ishit vendosur? Në Kavallë. Në Kavalla? Kavallë. Aty jetove së bashku me familje? Po, po. Nga vitin 1999, dhe i në vitin 2001, kur ndodhën dramat në familjen tuaj. Unë vaftesa, unë me gjithë gro, me gjithë kalamajt, e eftohë... Tri vajzat. Po? Tre vajzat. Eftohë të Grekun në vaftisja time. Pronarin, Grek. Ishë pronarin tuaj Grek. Po? Edhe... U vaftisëm, e thërita bërdarkë, nuk e dhe... Për darkë, edhe kur filloa punën në një supermarket Masutin në Kavallë... Pra ishë shkëputur nga këj pronar, nuk punojë më me këtë pronar, si quhet? Jorgo Vavgjordo. Jorgo. Kjo shtetas grek, Jorgo, po? Që ju kishit punuar për disa vite dhe më pas shkëputë, një njësti punë diku tjetër? Do vish në Athinë, në tha, se do marrë një autostradë në Athinë, në tha, unë tha. Po? Petro tha, ma shumë me theshin ati në Greqi. Tha shumë nuk vidhë, tha shumë se kam punë në bollë këtu, tha shumë kalamajt i kam këtu, tha shumë... Edhe iku kë Greku për Selanik, aty rrinte, Jorgoj. Po? Aty banonte. Edhe filloa punë në një supermarket Masuti aty në Kavallë. Po? Dhe punën nga ora 4, unë vinë në shpi, marë një bukë. Edhe kordiali ishte aty në përpara shpisë time. Po? Makinë brenda. Jorgo? Djali Jorgos. Djali Jorgos, po? Qa moshe kishte djali Jorgos? 34 vjetë. 34 vjetë, po? Po, edhe babajnë e ka lartë, tha. Po që kërkon babajnë lartë, tha, shumë, i janë tre gocat. Tha, babajnë e ka lartë, i një gjithë e shkallë e unë, në katë dy të reja. Kërë gocë e mesh me më apiderën, tha, mirë që lërë dhe baba, tha. Urshuan këto goce, tre gocat. Edhe këtë dolin nga banjoa, i zvedhë nga sërrati.
Ish pronarin, gjeni ish pronarin në banes, po? Ish pronarin. Thamë atë, ku je re malaka? Thamë atë, ku je? Ju ofendoj? Po. Thamë atë, si shumë vënove. Tha, ta shumë vënove, ta shumë se shumë punë, ta shumë. Edhe... Po bashkëshortja, ku ishte në atë kohë? Bashkëshortja ishte në fabrikë, për nuk dhe... Punote, dhe ajo ka që në punë atë kohë? Në i fabrikë rushi, po? Në Kavallë. Edhe... Iku, ullët të pim në kafe, Jorgo, e thashun. Ja, akoma nuk ishit mësuar qëfar kishtë ndodhur? Qëfar kishtë ndodhur. Pasaj, iku, Jorgo, thamë dhe... Lëshua goce mesme, më tha, më tha, babi, tha. Sa vje që ishte goce mesme? 5-10 vit. Të luta, ju do mbriti forcat, e kuptoj që e ke shumë të vështirë në brëmjene sot me, të rëthesh atë që ke përjetuar në vitin 2001, është një histori shumë e rëndë, Eduard, e nver policit, i cili kthehet një ditë nga shtëpia dashumiq dhe gjen ish pronarin grek në shtëpi, i cili kishte abuzuar me një nga vajzat e tij. Nuk kemi racist. Çfarë dolloi në shtetësie që të kishte ky person, duhet të përfundonte mbrapa hekurave. Ka abuzuar seksualisht me një 13 vjeçare dhe ky baba sot i ka humbur të treja vajzat. Nuk takon dot asnjërin prej tyre. Zoti Enver, kalojmë në një hapësirë publicitare. Ke nevojë të mbledhësh veten apo do vazhdojmë rrëfimin? Po. Po, vjen vajza e mesme dhe me mesme më tha mosha e zuri gocë me zor jogë. Gocën e madhe. Gocën e madhe. Që ishte 13 vjeç në ato kohë. 13 vjeç. Po. E mora gocën në krah me vrap në policia. E ai që më kishte vatisur vajtën, sa e ishte kryetar bashkisë në Kavallë. Personi që kishte pagëzuar vajzën, po. Po, mua. Juve, po. Mua e gruan. Po. Ishtë gruaja. Sa shumë me bender manë dhërnistë, ta shumë ma gazën, jorë gocën me zorë. Kë mori atë telefonatën, në telefonat dhe të komandantin policisë të Kavallës, me vrap a i edhe edhe me gjipë ati, më tha mua ta, qëri ka ndodhur, tha, qëri ka ndodhur Petrës. Pa? Jo, këtë andej, tha, e mori në telefon a i, ja dhasht numërin telefonit, pa numër e mori në ata. Po, policia e mirë pa numër. Pa numër. Jorgon. Rogës të asë pavartës jam, tha, po ikën personanik. Po? E mori një 5 meter, 20 meter policia, më këthyë. Aji ndeti një vend pa dukshëm policia, sa zbiti nga makina. E arrestuan? Arrestuan, e godite i shefi policia. Ta të gjojmë, ta të gjojmë në rëfimin. Po? Edhe... E morën me vrapë polici. Vajzën e dërguat në spital? I bje me buri me kokë. Polici. O të dënohet repsëtësisht ky me burgim të përjeqëm, o ky nuk rronë dot nga unë. E o këta andej më thot, policia më bledh vete në re, Petra më tha, do dënohet repsatësisht nga gjukata e Greqisë. Aty, në Greqisë, po. Jo, këta ndëj më thot, vete në shpion, të shikoja gocën, isha laftari. Bas 4 ditësh, u gjitë një punoja unë që në kishtë vaftisur. Tha, ku lëshon gocët e vogla, babi, tha, Denisa, gocët e madhe, tha, po e drejtojt detit, tha, ka qef të mbytët. Ku e Denisa?
me vrapun në përëngir. Avokat, të vetë vrite e vajza, ajo e mito, po? Momentet depresive. Absolutisht, po? Në përëngica e gjithë, e pash gocën, e mora gocën, tha babi, tha vetëm ty të njohë, tha asë nuk kam asë nën, asë motra. E mora makinën unë, vata në spital, ndeta 25 dit me gocën atje. Vite gruja, unë dila për jashtë, pia cigare, pia kafe. Tha ma, tha gruja, tha vetëm ty e dhe njefë ajo. Vajza. Ju kërkonte vetëm ju, ti qëndronit ju afer, po, nuk kërkonte nënën. Ja, unë gjithë të lartën, ja ku i ke motra të tha, ja ku i ke maman, tha, mamaja ti me ka. Një histori e rëndë, kjo që ka përjetuar ky baba, por dramat nuk mbarojnë këtu. Të tjera drama ndodhi në këtë familje, po në të njëjtin vit, në vitin 2001. Do bëhe shifot, mbrëmjen e sotme të marrë fesh këtë histori. Ndeta me gocën në 25 ditë atje në spital. Në spital në Kavallë. Me dërgove ajo psikolog, ajo doktoresha në dhej psikologe të fort. Po. Ndishe shumë e fort ajo. A dyshim kishte nevojë vajza juaj për ndihmën e një psikologeje? E qoj e unë para dite, mbas dite. Po? Nga 150 euro e para dite, 50 euro... E kuptoj, pakuje seancat, seancat me këshillimin e kësaj psikologe që vun dispozicion. Vajza u përmirësua? 8 muaj. 8 muaj në spital? 8 muaj. Po? Qëfar ndodhi me Jorgon, me këtë shtetas grek që abuzoj seksualisht me vajzën tuaj? Sa u dënua nga gjukata anglisht? 2 vjetë me kusht. 2 vjetë me... 2 vjetë me kusht. Me detyrim paraqitje. A ishit ju prezent në procesin gjyqësor? Po. A kishit ju një avokat i cili duhet të mbronte interesat tuaja? Jo, avokati më shiti më. Të shiti? Më shiti. Dhe një pyetje tjetër më falë, sepse e kuptoj që është mjaftë e ndjeshme e gjithë situatë, e gjithë ngjarja. Doja të pyesja, një raport mjekësor për vajzën morët? Po, po, po. E morët? Po, po, po. Vendimi, a u ankimua vendimi gjykatës të shkallës parë të Kavallës? Po. U ankimua. Gjykata apelit e Selanikut e la, por në fuqi vendimin e shkallës parë, me 2 vjetë me kusht, e la 2 vjetë me kusht. Kjo është e cmershme. Po, në Gjykatën Supreme, ju vazhduat ankimimin? Basasaj, bas psikologës që shpun neve, bledhë ato tëra kartat unë që kisha paguar leka. Edhe thash gruas, thash unë, qatë do bëjmë atë, thash unë me jorë, me... Po, me atë që bëri veprimin kriminal. Edhe, më tha më, tha, sa të kërkojmë, tha. Si sa t'i kërkojmë? Me fjallë ju të t'a këtheni në mjetë për biznesit, ashtë i për financë. Dëmë shpërblim, ta kuptojmë. Të këtheni një dëmë shpërblim. Ju do t'i kërkojnit një sasi parash. Një gjopë ati. Ja, e dëgjojmë këtë historie. Po? Pasaj e thashun në grosë, thashun marim më avokatin në telefon, thashun dhe... E bisedojmë. E bisedojmë. I kërkova unë e 200 euro. Po. I morët këto para? Jo, jo. Asë një nëmë. Pra, ju pranuat, zotë Enver, që kjo shtetas grek ti ishte pasekurave i lirë dhe ratë zakort me bashkëshorten tuaj të merë një sasi parash kura i person, sa vjetë që ishte Jorgon atë ko? Një 67 vjetë. Një 67 vjeqarë që unë nuk përdor asë njerë fjalë fyse, por një kafsh që abuzon seksualisht në vajzën tuaj dhe ju bini dakort të merë një para? Për dëmë shpërblim, qatë dëmë shpërblimi kërkonit, kura i person abuzoj mbi trupin e një 13 vjeqare në verë. Eshte gjukatet shkasët lartë
që e vendos në Greqi atë... Dëm shpërblimin. Po, dëmin. Dëm shpërblimin. Po, edhe penalitetin. Po. Edhe ne nuk ishim dakord me dëm shpërblimin. Po, ju ishit me dënimin. Me dënimin. Me dënimin. Po. Po. Pasaj, avokati... Losi. Më thaj avokati mua që erdhën në kavall, eshte në gjyqin në kavallës, më tha mua e nuk qatë me leka, thare, Petro tha. Dhe përfundimisht, kjo shtetas grek, kjo 67 vjeçar, 2 vite me detyrim paraqitje u dënua, ndërkohë juve, sa para morët shpërblim nga ai? Asnjë lek. Asnjë lek? Asnjë lek. Jo, unë do të thosha për... Ai mori për... Prekuroria ato e policia. Kjo është një situatë shumë e rëndë, që unë nuk e di çfarë mund të ndodhi në tilla raste. Jo, në tilla raste, edhe pse kanë kaluar shumë vite, ne duhet të kërkojmë të gjithë dosjen penale në kavalla, të këtij shtetasi grek. Po. Dhe mbasi të marrim të gjithë dosjen penale dhe ta studiojmë, atëherë mund të japim një zgjidhje determinante të gjithë situatës për cilën vajza juaj është dëmtuar mjaftë rëndë moralisht dhe shpirtërisht. Dhe psikologikisht, me muajt të tëra ju desha saj 13 vjeçare, të kishte pranë një psikologe në Greqi, aty ku ndodhi realisht dhe abuzimi seksual nga ishpronari i babait të saj, një shtetas grek me emrin Jorgo, i cili ishte 67 vjeç në vitin 2001, ku abuzoi seksualisht në ambjente të shtëpisë së zotit Enver me një prej vajzave të tij me më të madhen 13 vjeçare. Por nuk mbaron këtu drama në familjen e Enverit. Janë Enver, shumë vepra penale që kanë ndodhi tjetër në familjen tuaj. Si vazhdoi jeta në familjen tuaj? Më largoi policia pa gjyqë, pa gjepëgje nga shtëpia. E kuptuam situatën, e kuptuam që ishte avokati juaj që morët, i cili... Mua më largoi policia nga shtëpia. Të rria gjini 60 km... Pas kësa njëri të rëndë, bashkëshortja ju kërkon divorcin. Po. Qëfar ndodhi? Pse ju kërkoj divorcin? Një moment kaq të vështirë, që të gjithë duhet të ishit bashkë, a ju kërkon divorcin. Qëfar ndodhi? Nuk e mora veshë. Po. Filoj në istakbar afër stacionit policisë ajo, edhe një rallë mora makinën, po? Mora punën unë, mora makinën nga ora 4 e mbasdites, vete në ishte për maketit në i stërën bari natën. Pak rëndësi ka emrat, po? Shkonit e këpuna e gruas, e bashortes, po? Kure gjehën me i policin Kevrava dhe me i... E gjehën me një oficer policie, edhe kështë shtetas grek, po? Edhe popini unë në iski, thë shumë. E i mbajta makinën, britan nga dera, thë shumë, hadi gro, thë shumë, se nuk i për këtë punti, thë shumë. Por e zyre atë pronar për dore, se lëshonte për qamet. Kush nuk e lëshonte, bashkëshortja? Bashkëshortja. Nuk lëshonte këtë shtetasin grek. Nuk donte të vinte në shtëpi. Ishte dehur, kishte konsumuar shumë alkohol, bashkëshortja juaj në atë kohë. Nuk e mora vesh. Po. Vajta morën kalamajt në shtëpi. Po. Vajta në punë e gros. Po. Thashun të thoi mamas, thashun që të vini shpete, shpete në shtëpi. Thashun se nuk kam nevoj për lekën e të saj. Të kuptoj, po. 20 euro në... Po, në natë. 4 orë. Po. Edhe... Hynë të brenda në kuzhinë ata... Po. Pizza brende, groja. Po. Më tha babi, tha... Ajte në makinë, tha. Ibë makinë. E mora unë makinë. Ti ma gjetë këtë punë, tha. Tha shumë, po nuk ta gjetën për... Të bërë... Për të pirë alkohol me pronarin, po për të punuar, po? Me pronarin. E që unë në shpi... Filluan konfliktet? Filluan konfliktet këtët. Edhe
divorțin e gjukate në kavala sa e kërkove, ajo nuk e mora vërë... E kërkove ti divorțin apo ajo? Jo, jo, jo. E kërkove ajo divorțin, po? Jo. E kishim bërë një, një marveshe me policin, me, me prekorin groja. Po? Që të ndandajnë burë. Po, ka kërkuar divorțin. Ndërko, ju divorcua, qëfar vendosi gjukata për tri vajzat? Sepse ishin të mitru, a ende? Po, e madhje ka qenë 13 vjeç, të tjerat kanë qenë diku 7-4 vjeç sa kanë qenë. Çfarë vendosi gjykata? Edhe që kujdestaria do largimin, ju la nënës, largimi nga ka, nga banesa. Nga kavala 160 km nga kavala larg kavalës. Pse u vendos? Pse mori gjykata këtë vendim që ti të ishe 60 km larg kavalës, larg shtëpisë? Mori pare policia, mori pare të ju akuzoi për dhunë, për dhunë bashkëshortja? Jo. Po pse gjykata mund të marrë këtë vendim? Avokat që të largohet nga kavala? Jo, në veprimin e parë që ka bërë zotria, që nuk ka ushtruar dhunë. E ka kapur për krau zonjën për të. Jo, zonja ka kapur pronarin se s'ka dashur të vinë po, në shtëpi. Po, dhe tonin që ka përdorur zotria aty është përdorur si armë ose si prov materiale nga të dy punonjësit e policisë. Pra, me pak fjalë dhunë. Po, të, nga dy punonjësit e policisë që janë kthyer, janë kthyer jo në favorin e zotrisë, por në disfavorin e tij. Po, po në favor të zonjës. Kanë trukuar, po dhe kanë trukuar të gjithë situatën dhe ata kanë qenë më të besuar në se... procesin gjyqësor ndaj këtij shtetasi dhe duke parë që dhe duke akuzuar këtë pasaj për rrezikshmëri shoqërore dhe për përdorimin gjoje të dhunës në familje, ajo ka marrë një urdhër mbrojtje atje. Dhe këtë e kanë detyruar që të largohet 160 km larg nga kavala. Kavala. Pra të shkojnë në një qytet tjetër. Ndërkohë që gjykata vendosi që ju t'i takonit vajzat. Po, po. Ju la, tre herë në muaj, në javë, tre herë në muaj. Kishe të drejtën të takoje vajzat. Po, ju larguat por, nga kavala në cilin qytet u vendosët? Në Selanik. U vendose në Selanik. Po, në Selanik. Po kur i takoje vajzat? Ku i takoje? Ne gjole, ne dete aty në... E kuptoj. Pra ishte vendosur një, një vënd i caktuar, po, ku të takoj vajza se ty nuk të lejoj të hyje në kavala. Afer, 30 km lak shpisë. E kuptova. Sa e ritakove vajza? Nga momenti, pra në diku nga mezi viti 2001, ju divorcoheni, detyroheni po, të largoheni nga kavala, vendoseni në Selanik, sa vite e vazhduan kontaktet me vajzat? Ajo policia e kavalës po? Jepte gomët e makines time në të mëzhdugnin. Po, qartë. Kam tentuar disa herë që të të eliminojnë fizikisht. Po. Enver, çfarë ndodhi më pas? Pse përfundove ti në burg? Ti jetoje në Selanik. Punoje atë ditë në Orofanën. Në i fshatën Selanikut, mori gocën mes me në telefon, tha babi hajte këtu, tha shpet. Vajta në shpi, dera ishte mbyllur, shkallmohet derën. Po pse vajte në shpi kur ti e kishit të ndaluar, Enver? Jo vetëm të vjerë në banes, por ti ishe dhe 60 km larg. Diçka po ndodhte. Çfarë të komunikoi vajza në telefon? Po bëm, po po kryen marrëdhënie seksuale. Ale me një policë grek. Dhe ju shkoni më njëherë. Po, niseni nga Selaniku dhe drejtoheni po, banesës ku kishit jetuar. Derën e gjën të kyçur, po? Të kyçur, shka ma derën, kisha jeku të madh në, në balkoni. Po. Në balkoni, të futu gruas e policit. Gruas e policit. I ke dhunuar me hekur? E kur shkera pisele në policit me, me kembë. Po? E, këtu qenë ka thë. Bam, bam, policit, bam, gruas, bam, policit, bam, gruas. E humbe kontrolin? E humbe kontrolin. Babi tha, mami në vradhe, tha, qa të bëjmë? Zbize i poshë babi, në makine babi tha shumë, se do... Do ikim dek për Shqipëri. Sa dolar, sa i pa më kalambajt makinë... More 3 fëmijat.
Vrave shtetasin grek, të dashurin e ish bashkëshortes, bashkëshortja jetoj, imbjetoj plakve. U berë gjasë në sku vrathas, kujdes kalamajt, tha, se më barovë, tha. Mori fëmijët, gjashume. Sa i pa kalamajt makinë, po? Po edhe në 4 makinët policisë. Njëriu... Ka meqër aty në përëci 5 ditë 5 ditë nërë 2 ditë natës nërë 3 ditë natës mes ka vanda përëcirë e go disi me shkom kome me shirman dzirë i dzirë pasaj Deta 5 dita ti i nxirë komplet nga trupi. Komplet. Me qonë komotininë në burg të komotinisë. Në spital, po? Në burg të komotinisë. Po, spital në burgët. Për të përgosit mazinin bugër ati. Të përgosit. Ke bërë trimëri, thamë. Mos ta quajmë trimëri. Ti humbe kontrolin dhe e bërë këtë vrasje, po nuk quajmë trimëri. Nuk duhet kështë shkuar në të banese në verë, që në momenti që gjukata vendosi që ti dytë ishe 60 km largë, sa u dënove, fillimisht, sa u dënove nga shteti grek për këtë vrasje? Për 25 vite. 25 vite? Po. Sa vite kreve? 30 vite. Dhe dole më pasë? Dola me nga semun e rrëndë, kam mëraj pa i frak në zemrë në burg. Në burg, po? Po, e dola. E me lanë me kusht ati në... Të paraqiteshe? Të paraqiteshe gjdo një muaj, gjdo dy muaj në policia. Pra, dollët nga burgu, vë ku jetuat momentalisht? Në Selanik. Në Selanik, po vendose sërish dhe paraqiteshe në policit çdo muaj për 2 vite arresht. Ç'a ndodhi më pas? Po gozat i takoje këto 2 vite kur? Jo, jo. Nuk i takove. Po në momentin që ishe në burg, vajtem polici. Po. Me gjenë gozat tash se ju më aprishën familjen. Edhe nuk... Nuk të dhanë asnjë adresë? Asnjë adresë, ashtu. Ajo kishtë zë në lartë përcisë shpi groja, ish groja. Tha më dhe do të fusë prapa tjetë, tha ikë nga shpia, tha ikë nga policia, tha se do të fusë prapa tjetë, ku ishe. Enver? Se, dhe gjobë, sa kam ikër nga groja, unë, 10-tër, 20-tër në gjukatë. Pra, që në momenti që kreve krimin, ti hume zhëllë kontakti me të tria vajzat. Vrave ishte dashurin e gruas, një oficer policie në Greqi, mendove se vrave dhe bashkëshorten, por ajo shpëtoj, mure fëmijet, në momenti që deshe të arratiseshe, u arrestove nga policia. Kreve 13 vite burg, 2 vite me detyrim paraqitje, më pas që farë ndodhi? U riktheve në Shqipëri. Tre vite me detyrim paraqitje. Më pas çfarë ndodhi e në vermi jetën tënde? Isha në Bilishtun, kisha një shok. U riktheve në Shqipëri? Po. Po? Më soli autobuzi burgut mua. Të ria desoj, po. Kisha një shok aty. As lekat s'kisha për të erdhën në Pogradec. Sa... Sa ma thë me tatë mekshe i qëmën atë. E takoja unë nga erë aty me tatën. Kur vijem nga Pogradeci, unë i gënë përgaci. Pra, ju ndimojnë, po? Më ndimojnë, aji. Më dhanë janë 50 mileka.
mi ta meshi, pasaj erda... Në vendlindje. Erda në vendlindje në Pogradec. Një shok nuk arroj dot atë shok. Kishe hapur furnë buke aty në Pogradec. Komshie kishe furnë buke sa aty në Pogradec. Qatë të duash të marrësh e në vertha. Se... Mjepte, buke... Qfar muaj, të kujt viti jeri këtyre në Shqipëri? Që mbarove burgun? Në vitin 2013. Jo 2013, apo 2013 i bje, 2001... Pra, ju keni që prej vitit 2013 që keni ardhur në Shqipëri. Jetoni i vetëm tani në Pogradec, dhe që prej vitit që kryet krimin, pra 2001-shit, ju nuk keni më kontakte me vajzat e tua. Vajzat ishin në Selanik, të treja vajzat? Jo, jo në Selanik. Në Kavala? Në Kavala. Në Kavala. Jo, thash me qënë se ju ta kjo u transferuam në atën. Mund të ke ndodhur që i sheshur e drita prindërore në shtetin grek, sa aty ka ndodhur dhe divorci. Jo, tash jemi në kushtet kur të tre vajzat. Tani janë në moshë mallore. Janë në moshë mallore dhe e zgjidhin vetë të drejtën. Dë polisi është 31 vjeç, vajza e madhe, mbi të cilën u abuzua seksualisht ku ka qenë emitur 13 vjeç nga një shtetas grek, Jorgo. Vajza tjetër do t'i jap inicialin E polisi, sot është 27 vjeç, dhe vajza tjetër e vogël e Enverit është D polisi, e cila është 25 vjeç. Të treja janë moshë madhore. Të treja janë moshë madhore dhe nuk kanë kryuar jetën e tyre, po. Patjetër, dhe në këto kushte vetëm nëpërmjet një psikologu ose psikologe, po, mund të ndërmjetësojmë që ju të takoni të tre vajzat. Të treja vajzat. Të treja vajzat. Sepse ato vetëm e vullnetin e tyre të lirë, mund të pranojnë që të bisedojnë dhe të takojnë me baban. Duke negociuar gjithmonë me një ndërmjetës, me një negociator, i cili të mundësojnë takimin me ju. Takimin e vajzave. Nuk e dime qëfar fryme e arritur vajzat. Nuk ka problema jo. Pengesa duket. Absolutisht. Por pengesa e parë për zotrin është sepse zotris i ndalohet që të hyjë në shtetin grek, se ka një apelas i cili mund tjetë 5 vjeqar, 10 vjeqar për këtë zotri. E ka kryer dënimin. E ka kryer dënimin, por... 2001-shin e kam të drejtë në Greqi. 2021-shin. 21-shi, po, 21-shi ka ndodhur ngjarja. Do të thotë që deri në vitin 2021, ky shtetas nuk ka drejtë hyjë në Greqi. Pastaj, në atë vit, mund të bëhet një proces gjyqësor për heqjen e atit apelasit, dhe pse i mbaron, jo, i mbaron, po mbetet për sëri dhe duhet bërë një proces gjyqësor. Po, dhe shumë i që si aron këto, të pjesë janë të shumë dhe migrantë që nga marrin në telefon për këto problemet të tila. Do bërë një seancë gjyqësor atje për ta hequr këta apelasin, pra për të fshirë nga sistemi elektronik zotria pastaj si i ndaluar, po për të gjithë bashkimin e Europian, dhe pasaj ka të drejt që të hyjë. Lirëshëm? Të hyjë lirëshëm atje, nëse do t'i lejohet përsëri që të hyjë në shtetin grek. E kuptoj. Zotë Enver, ju keni marrë rëvesh informacione se vajzat jetojnë në shtetin grek, mund t'je larguar. Keni mësuar në një detaj këto vite? Nuk e di unë, gvocat janë të gjalla dhe janë të vdekur. Nuk keni asnjë informacion? Asnjë informacion. Që prej vitit 2001? Asë një formacion, unë i Rita, unë i Dëkova. E gjitha të, Odeta, po dërhy pa këtu, sepse unë e shikoj nga rkesën emocionale të zotrisë. Nuk është e letë, rëfesh, gjithë histori. Sigurisht, gjithë të dramë. Të gjithë të dramë që ka përjetuar. Do të thosha që me certifikatën, me një certifikat familjare që duhet marë në qytetin e Pogradecit, atje ku kanë lindur tre vajzat së bashku me zotrinë, dhe me këtë certifikat, ne do të vemi në zyrën konsulore të Selanikut, e cila mbulon të gjithë zonën. Ma premton live që këtë histori të amari studio të ligjore? Po, pa tjetër. Dhe, basi të kontaktojmë me zyrën konsulore atje, të shikojmë të gjejmë adresat se ku janë të treja vajzat, sepse atje mund të kenë marrë dhe pasaportat biometrike. Kanë marrë dhe në shtetësim, të dyshoj dhe unë, po. Është tjetër pasaj, edhe nëse e kanë marrë në shtetësim, për sëri ka nevoj për shërbimet konsulore, sepse i quen shtetas e grek. Aty mund të marrim detaje dhe të mësojmë. Dhe marrim detaje, gjejmë adresat dhe pasaj mund të negociojmë për të takuar vajzat me baban. Të falenderoj, Eduard, që studiot e ligjore do marri përsi për historinë e Enver polisit. Dhe pse është shumë e vështirë, Odeta më falë, është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë, por ne do të tentojmë. Pa tjetë që do të tentojmë, dhe
shpresojmë që ne do t'i takojmë të treja vajzat, pasaj unë kuptoj që ato tre vajzat dofta mund të ketë dhe një reagim emocional të momentit që nuk do të dëshirojnë, sepse është një distancë e madhe për para, dërmjet babaj dhe të tre vajzave, por me anë të negocimit, ne shpresojmë që mund të realizojmë që ta bëjmë të takim. Enver, emisioni pa gjurëm diqet kudo, sidomos në Greqi. Nëse tre vajzat e tua rastësisht mund të hyjnë në kanalin e YouTube tek emisioni pa gjurëm dhe mund të shikojnë ju, çfarë do i thoshe nga kjo studio të tria vajzave? Më dhe fjalën se do bëhesh i fortë mbrëmjen e sotme. I dër, i dua shumë këta vajzë. Ka shkatruar jetën për ato tre fëmijë. I kam dashur, i dua. Nuk kërkoj gjë nga Kalamajti. Vetëm ti mirë, ti më shëndet mirë. Kështu do ta mbyll. Edhe mbrëmjen e sotme me mesazhin e Enverit. Një mesazh shumë prekës që i drejtohet tri vajzave të tij që ne dyshojmë se jetojnë ende në Greqi, me fjalën se ju dua shumë. Uroj dhe shpresoj që ato të na ndjekin dhe të reagojnë, të lidhen me emisionin pa gjurmë, pasi babai kërkon të dëgjojë zërin. Por mbrëmjen e sotme edhe Eduard Mullaraj, avokati i kësaj studio, dha një lajm të mirë që ta marri përsipër tashmë këtë rast, studioja e tij ligjore, edhe pse është një rast vërtet i vështirë. Të falenderoj Eduard që të pata mbrëmjen e sotme, të falenderoj Enver. Ne detyrën do bëjmë. Do bëjmë të pamundur të ndihmojmë së bashku me Eduardin. Ju falenderoj. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do takohemi nesër. Nesër mos haroni, është e premte, do takohemi live ora 17 këtu në Report TV. Deri atëherë, natën e mirë.